Përshëndetje dhe mirëmbroma, mirë se vini si çdo të diel në Fair Play. Vllaznia është skuadra që tashmë ka vënë një këmbë në kategorinë e parë të futbollit, është e vetmja që në javën e 34 të Superligës nuk ka përfunduar dhe nuk ka përfituar asgjë në rezultate. Pas takimit ka dhënë të rreqën edhe trajneri Ernest Gjoka, që tashmë është mundur nga një Partizan i pamëshirshëm. Nga ana tjetër kanë përfituar dy rivalët e mbijetesës, Kamza, e cila ka fituar me Flamurtarin, dhe Teuta, e cila ka marrë 3 pikë të rëndësishme në Korçë përballë një skuadre që, siç tha trajneri Lirdaja, nuk e kishte të rëndësishme fitoren dhe u pa që aktivizoi edhe lojtarët e rinj në këtë përballje. Por nga ana tjetër, Kuksi ka arritur të ndalet në një barazim dhe ka ndarë pikët me luftëtarin që ende nuk e ka të sigurt Europën, duke parë që tashmë ka një luftë më të ashpër për vendin e dytë mes luftëtarit, Partizanit dhe Laçit, që sigurisht të javë e ka patur të thjesht përballë Lushnjës. Por verdiktet nuk janë vendosur ende përfundimisht. 2 javët e fundit që i kanë mbetur Superligës do të vendosin dhe vendimet përfundimtare të një kampionati të gjatë, por dhe shumë të diskutuar. Nga ana tjetër, në kategorinë e parë të futbollit është mbyllur gjithçka. Prej javësh kemi mësuar që Tirana dhe Kastrioti janë tashmë pjesë e Superligës sezonin e ardhshëm, ndërkohë që verdiktet përfundimtare janë që Tërbuni dhe Naftëtari janë larguar dhe kanë rënë tashmë zyrtarisht në kategorinë e dytë të futbollit, ndërsa Shkumbini dhe Vllaznia B do të luajnë për play-outin. Të shohim se çfarë do të ndodhi dhe në verdiktet përfundimtare të kësaj kategorie. Tashmë festa është mbyllur në futbollin e nivelit të dytë në Shqipëri dhe gjithçka do të pasqyrohet sot nëpërmjet një materiali të veçantë. Menjëherë po ju njoh me të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke nisur nga zoti Abdyl Kuriu, antar i Komitetit Ekzekutiv në Federatën Shqiptare të Futbollit, ish trajner i njohur dhe profesor i nderuar. Përshëndetje, mirëmbrëma zoti Kuriu, mirë se vjen në panelin ton sot. Faleminderit për ftesë. Zoti Ramadan Sheu, specialist i njohur, trajner, përshëndetje profesor, mirë se vjen sërish në këtë panel. Zoti Eduard Prodani, ish drejtor i përgjithshëm i klubit futbollit Partizani, përshëndetje Prodani, mirë se vjen sërish në këtë panel. Zoti Maksim Tashi, opinionist dhe analist sportiv, përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se vjen. Profesor i përhershëm në panelin ton, Artan Shyti, prorektor në Universitetin Marin Barleti, përshëndetje profesor sërish në këtë mbrëmje, dhe profesor Xhevdet Zekaj, opinionist dhe analist. Përshëndetje Zekaj. Në studion paralele është Albano Janku, specialist i gjykimit, që sigurisht edhe sot do të angazhohet me rastet e diskutueshme që ka prodhuar kjo javë. Përshëndetje, mirëmbrëma Albano, mirë se vjen sërish në këtë mbrëmje. Fillimisht regjia do të ndihmojë me rezultatet e javës. Çdo ndeshje është luajtur sot në orën 17. Këto janë rezultatet e javës së 34 të Superligës. Kamza Flamurtari 1-0, Skënderbeu Teuta 1-3, Partizani Vllaznia 2-0, Kuksi Luftëtari 2-2 dhe Laçi Lushnja 3-1. Në klasifikimin e përgjithshëm, Skënderbeu në mesjavë është tashmë zyrtarisht kampion edhe matematikisht në kuotën e 72 pikëve pas përfundimit të kësaj jave. Kuksi 62, Luftëtari 53, Partizani dhe Laçi 50, Flamurtari 45, Kamza dhe Teuta 43 dhe Vllaznia 38, ndërkohë që Lushnja është në kuotën e 11 pikëve. 5 pikë diferencë është në fakt fundi tabelës. Çështja e mbijetesës ka qenë një pikë pyetje që ka shoqëruar këtë kampionat që nga fillimi, por është bërë shumë intensive, sidomos në këto javë të fundit e sidomos në 2 javët e mbetura të Superligës. Çdo gjë është në pikë pyetje, por e vështira dhe hidhërimi për gjithë është që Vllaznia tashmë është skuadra më e rrezikuar dhe me shumë gjasa mund të jetë ajo që të largohet nga ky kampionat dhe nga Superliga. Do të shohim se çfarë ka ndodhur sot në kryeqytet. Ndoshta disa menduan që mund të kishte edhe hakmarrje të vjetra që Partizani u angazhua shumë përballë Vllaznisë dhe nuk i las një hapësirë shpëtimi, por është detyrë për ne. Fitoria, tha Klevis Dalipi, dhe është më se natyrshme. Partizani ende synon Europën. Ndjekim Jeton Salimin. Ishte një ndeshje e ngarkuar që në vigjilje, ashtu siç kanë qenë këto vitet e fundit të gjitha përballjet e fund sezonit mes Vllaznisë dhe Partizanit. Ndryshe nga herët e tjera, kësaj radhe ishin të kuqt që kishin në dorë fatet e shkodranëve. Ndërsa ambienti zgjente që para ndeshjes, ku nuk mungonin eludimet për një tolerim të mundshëm të skuadrës së Dalipit. Në fakt nuk ndodhi asgjë nga këto.
Në fush pati nerva, gola dhe në fund erdhi largimi i Ernest Gjokës nga posti i trajnerit të Vllaznisë, i vetëdijshëm se ky ishte shansi i fundit për kuqe blut. Pasi pas këtij 90 minutëshi, gjërat nuk do të jenë më në dorën e tyre. Ndaj dhe miqt do ta nisin më mirë takimin. Në minutën e 20, Eraldo Çinari shënjestron kuadratin nga distanca. Gjuajtja është qendrore, por e rrept, dhe Alban Hoxha kontrollon topin në vështirësi. 3 minuta më pas Gjavahir Sukaj shërbehet në zonë, por ndonse arrin i parit e topi, nuk mundi ta devijojë drejt kuadratit. Shkodranët këmbgulin të shënojnë dhe do të krijojnë një aksion të bukur në minutën e 26, por Sukaj në fund, me shpinë nga porta, gjuan sipër traversës. Vucaj do të provojë nga goditja e dënimit, por Hoxha do të presi qetë. E nëse Vllaznia nuk mundi do të përfitojë nga vëllimi i krijuar në fillimin e takimit, Partizani godet në tentativën e parë të vërtet në portën e sherrit. Minuta 32 dhe Hasani lëviz bukur në të majt, duke siluruar në diagonale shtyllën e dytë dhe duke realizuar një rrjet mjaft të bukur. Goli trondit Vllaznin. Shkodranët që deri në ato momente besonin se mund të ktheheshin duar plot nga Selman Starmasi, që orientohen në fushë dhe nervozohen, çka do të reflektohet në pjesën e dytë. Në minutën e 59 Partizani shkon shumë pranë dy fishimit, ku nga jashtë zone gjuan fort, por topi del ngjitur me shtyllën. Por atë që nuk e bëri Abdurrahimi e bën Progli. Tropojani shërbet nga mala dhe pasi futet në zonë, ekzekuton një gjuajtje të zgjuar duke e bërë të pavlerë daljen e sherrit, pasi topi përfundon në rrjet. 2-0 për Partizanin dhe nga ky çast Ernest Gjoka, që deri në atë moment kishte qëndruar në këmbë, ulet në stol. Partizani mund të shënojë sërish. Minuta 70 dhe Bruno Tëlushi provon nga goditja e dënimit. E rrept gjuajtja e Vlonjatit, që ndalet me vështirësi nga sherri. Vllaznia është e pafuqishme për të reaguar dhe asgjë nuk do të ndodhë edhe pas kohës shtesë, me Partizanin që arrin një fitore të merituar, por që nga ana tjetër fundos Vllaznin. Shanset e së cilës përmbjetesë janë minimizuar shumë. Përgatitimi një 3 ditë është shumë të vështirë. Besoj që nuk e nisëm mirë rezultatin në ndeshjen, nuk e nisëm mirë. Vllaznia rrezikoi 2-3 raste, megjithatë mbas shënimit të golit të Hasanit, i cili me interpretim personal besoj që i dha më shumë qetësi skuadrës në mbrojtjen e saj. Në pjesën e dytë pastaj edhe mbas golit të dytë të Proglit u bë çdo gjë edhe më e lehtë për ne, duke ditur që Vllaznia ishte nën presionin dhe i kishte pikët jetike. Jam i kënaqur për sa i përket performancës lojtarëve, shpirtit që dhanë fushë që të gjithë pa përjashtim. Akoma më tepër duke ditur që mbas një loje të mirë që bëm një pjesë të parë të mirë në Gjirokastër, gjithsesi ato vazhduan përsërit besonin që është e mundur, duke ditur që kemi edhe 2 ndeshje të tjera. Kemi një javë më të qetë kundër Flamurtarit, do ta përgatisim më me qetësi që të marrim pikët e plota. E dim që është një transfer të vështirë, por besoj që në një fushë asnjanse do jetë pak më e lehtë. Sigurisht se objektivi jonë do të luftojmë deri në fund për të arritur maksimumin e pikëve, të marrim ato 6 pikë. Kishim 4 ndeshje më përpara që nuk kishim rezultate pozitive, pavarësisht se 2 ndeshje lojët e kishin të mira si me Skënderbeun, si edhe me Gjirokastër, sidomos pjesën e parë, po rëndësishme që sot fitun pasi kishte shumë llafe nëpër media, nëpër jashtë mediave që mund t'ia linim Vllaznisë, kjo tregon që Partizani los vetëm për vetë. Po ne ishim motivuar jo nga llafet, po nga rezultatet më përpara që nuk i kishim, edhe kështu që duhet sidomos në fushën tonë merreshim me rezultat pozitiv, që të mbyllim mirë këtë vit kampionat. Po edhe fitimi i kupës nga Skënderbeut, s'po them dënimi se dënimi s'është mirë, po nga fitimi i kupës Skënderbeut mund të shpresojmë për vendin e 4 dhe 2 euro. Rikthehemi në studio, ju kujtoj që jemi live në News24, por mund të na ndiqni në live stream edhe në faqen tonë në Facebook Fair Play nga Enkeleida Zeko, në balkanue.com, në News24 Albania, mund të regjistroheni në faqen tonë të YouTube-it për të ndjekur të gjitha programet e Fair Play, të gjitha komentet, mendimet dhe reagimet tuaja në lidhje me temat që diskutohen panel, publikohen live si çdo mbrëmje të Fair Play-t. Partizani Vllaznia gjithmonë në fakt ka qenë një ndeshje e rëndësishme, një përballje që ka tërhequr vëmendjen, por këtë herë e tërhoqi vëmendjen për shkak të fitores së Partizanit dhe nuk është çudi sepse ishte një fitore që në fakt në një farë mënyre shkatroi edhe Vllaznin. Tashmë skuadra shkodrane ka hedhur një hap mbrapa për në kategorinë e parë të futbollit, parë dhe nga rezultatet e 2 rivaleve të drejtë për drejta të mbijetesës.
Është ky fundi dhe mund ta konsiderojmë një sezon të dështuar të Vllaznisë, zoti Kuriu? Sigurisht, përderisa Vllaznia ka nisur rrugën për kategorinë e parë, do të thotë që jo i dështuar për super i dështuar. Edhe gjithsesi edhe sot që ata kishin një shans që mund të ishin lojë deri në fund, ata kanë humbur, kanë luajtur shumë keq sipas gjykimit tim, pa nerv, pa grind. Domethënë, u mundën nga një skuadër e cila kishte interesat e veta, ata e dishin, ndoshta Vllaznia e kishte para përgatit largimin. 5 pikë janë në lojë, pra 5 pikë ndajnë nga Teuta dhe Kamza, sa e mundur është në fakt po të bëjmë një llogaritje, ndoshta Prodanin edhe mund të më ndihmosh, duhet që Kamza dhe Teuta ti humbasin të dy atakimet dhe dhe Vllaznia ti fitoj të dy atakimet. Por edhe në rast se rezultatet do të jenë të ndryshme, Vllaznia në rast se do të jenë me pikë të barabarta, Vllaznia është më e penalizuar për shkak të rezultateve në ndeshje direkte. Pra, sa e mundur është që të mbjetoj Vllaznia, realisht? Jo vetëm matematikisht, po unë pash në ndeshjen e sotme që Vllaznia më duket dorëzuar. Sidomos me psimin e golit Partizanit, ata shfaqen simptomat e një ekipi vërtet të demoralizuar, paktën në këndvështrimin tim. Është mëkat, gjuna, por ky është futbolli. Sot në fakt unë e pash me interes ndeshjen sepse kishte zëra që Partizani mund ta toleroj. Kjo nuk ndodhi, ishte i qartë për gjithë. Së pari natyrisht se kështu do të jetë lufta sportive, askush nuk do të toleroj askënd, sepse tolerimi, favorizimi duke toleruar dikë është dëm për dikë tjetër. Nuk është se bëjmë një nder, po bëjmë një qeder diku tjetër, si thuhet. Së dyti Partizanit i duhen pikët për të kapur zonën europiane. Kjo për Vllaznin nuk kam që të them, është shumë e vështirë që e shoh shumë të vështirë të marrë të plota pikët edhe llogaritë që bëhen që në rast se matematika në fakt e mban ende në lojë, po dhe llogaritë që bëhen nuk janë shumë favorizuese për Vllaznin, këtë do të thuash. Mos ndoshta këtë kuptoi edhe trajneri Ernest Gjoka që u largua sot pas ndeshjes dhe la skuadrën në dy takimet e fundit vetëm, Shyti? Unë kam përshtypjen që meqenëse ne po analizojmë një javë ku janë bërë dy ndeshje, Vllaznia u pre në shpresët e saj kryesisht në ndeshjen me Kamzën brenda, e cila konsideroi finalja. Nëse Vllaznia fitonte në atë ndeshje, pastaj do ishte shumë më e motivuar ndoshta edhe sot. Ai barazim përballë Kamzës, duke e lënë domethënë në të njëjtën distancë nga Kamza, unë besoj që ishte goditja e parë, e cila pastaj natyrisht për 3 ditë nuk ke mundësi të marrësh veten edhe të rekuperosh edhe psikologjikisht. Sot Vllaznia u mundua si një person i cili domethënë e ka më tepër mendjen tek çfarë do ndodhi nesër se sa tek ajo se çfarë mund bëj sot. Unë kam thënë dhe përsëris këtu që ikjet nga e trajnerëve sa mbaron ndeshja duke deklaruar në media nuk janë për mendimin tim ikjet e duhura. Largimi i trajnerit duhet të jetë një proces i studiuar, i analizuar, i diskutuar me gjithë faktorët që përcaktojnë në klub, dhe pastaj duhet marrë vendimi që duhet. Vlente ky largim apo nuk vlente tani? Jo, për mua... Në cilin këndvështrim mund ta shohem? Për mua, unë besoj që... Si një këndvështrim që shpëton Vllaznin, apo si një mundësi për të shpëtuar Gjokën? Unë besoj që... Që ti bashkangjitet... Unë besoj që fatet e Vllaznisë dhe trajnerët ishin bashkë, janë bashkë, dhe nuk duheshin ndarë 2 javë para fundit, duhet shkonin deri në fund bashkë, është sport. Ka domethënë edhe dështime, ka edhe zbritje kategoria, për Vllaznin është e rëndë, por unë besoj që duhet ta mbyllin të dy bashkë, edhe trajneri dhe ekipi. Ishte trajneri kampion në fuqi. Nuk ka rëndësi, ashtu siç ndodhi edhe vitin e kaluar me Josën. Ai nuk është faktor, nuk ka rëndësi, mund të jetë si vjet kampion, ka ndodhur, Ranieri ishte kampion me Leicesterin, pastaj vitin tjetër mas 5 javësh iku. Unë besoj që serioziteti e kërkonte që, si më thënë, trajneri është kapiteni i anijes. Mbytet me gjitha njën, kuptimi sportiv fjalës natyrisht, por me gjitha të, secili duhet respektuar zgjedhja e përsëris, domethënë. Për mua do të ishte një zgjedhje që duhet turën në tavolinë me drejtuese dhe duhet marrë vendim. Ka përshtypjen se disa javë më parë janë ulur, e kanë diskutuar këtë gjë. Ikja në këtë mënyrë është si një farë mënyrë, domethënë,
si thua, dorëzim, dhe unë besoj, si që kështë thënë me shumë drejt të rënjeri në letrën që kështë bërë sportizve, që deri sa rreth zemra, rreth në fuzion thënë, deri momenti që bie Birbili në Super League, të rënjeri, në sëmos të këtë rastë aty, sepse të 2 javë nuk zgjidhë gjë. Unë nuk besoj se ike e të rënjeri dhe ardi tjetë do zgjidhë në gjë. Kemi rastin, ja ta plësoj, më falë, se kemi rastin shumë precedentin shumë interesant të Kamzës, ku largimi i një trajneri që e kemi thënë me shumë përvojë dhe shumë të aftë si Ndreu solli një përmirësim në skuadrë, por largimi ka ndodhur në mos gaboj 5 javë, i dha 5 javë. Dhe Gjoka ka kërkuar që të bëjë një të gjë përpara disa javësh, po nuk u pranua nga drejtuesit e rikthyen. Ndoshta mund të ishte i vlefshëm në ato momente, po tani 2 javë përpara unë bashkohem nuk ka më vlerë për skuadrën. U mendoj kështu që Gjoka mund ta kishte bërë edhe përpara këtë zgjidhje, sepse e dim shumë shpejt, apo e dim, kemi thënë disa herë tu që Gjoka nuk ishte shumë i mirë pritur më në Vllazni. Nuk ishte i vlerësuar më për punën shumë të mirë. Nga kush nuk ishte i vlerësuar? Po nga ato shkopit në rrota, njësoj si në Vlorë, një da gjithë dhe në Vlorë, shpesher me trajnerat, me këto gjëra. Nga ambientin, nga prindrit, nga ish futbollistat, nga ish to. Ose edhe vetë nga ambienti raporti që nuk e shpreh, sepse Gjoka vazhdon të jetë një profesionist dhe largimi tani nuk ishte, është mëse normal, skuadra ka rënë tashmë, s'ka birë nëne ta shpëtojmë më Vllaznin. Madje po të shikosh dhe opinionin shkodran, ne që rim atje dëgjojmë që shpeshherë edhe nga brenda Shkodrës ka pat zëra sikur Shkodra donte të binte vetë të radhë. Pikrisht, pse janë këto aludime që Shkodra donte të binte vetë? Po duhet të binte. E di ka se ndjej këtë që jo, ndjej këtë sepse po shikoj një, le të themi, një heshtje nga opinioni shkodran në raport me media, në? Se kështu, ndoshta fjalën në zë mund të ketë, po në mënyrë të drejtë për drejtë ka një heshtje. Unë ka një 2-3 ditë, po edhe sot lexova një status të Luan Shpuzës, ishte futbollist, menaxher dhe një personalitet. Natyrisht nuk është vetëm e ti, se kam lexuar dhe komentat më poshtë dhe të gjitha, dhe duam po s'duam marrë një zë populli atje dhe ne seleksionojmë si dhe duam. Statusin përgjithësi unë po e shkurtoj, thoshte, së pari, përgjithësia është e gjithë, e bashkisë dhe stafit që punon pranë Vllaznisë, punonjësit e bashkisë. Kur herën e kaluar kemi folur para një 3-4 muaj, 2 muaj, gjithmonë që thoshte, ore, faj është dhe ke punonjësit e bashkisë. Kur thoshte që kush ka lexuar atë kontrollin e lartë të shtetit, me bëmat që bënte stafi i bashkisë, me rrogat dhe me paratë e taksapagusëve shkodran, do të ngelesh pagoj, kur atje, me ato shpenzime. Ky staf, përveç të tjerave, si shtonte Shpuza, opinioni shkodran ka për shumë keq, kërkon që të largohen të gjithë lojtarë, roktar që janë dhe të luajtë Vllaznia B, me stafin që ka dhe këta të ikin për mungesë mobilizimi, mungesë morali dhe kanë kthyer në një vaki reale në Shkodër sot. Është një gjendje morti në Shkodër, si shtohet edhe Shpuz. Kur të luajnë me Vllaznin B në kategorinë B? Në kategorinë e dytë. Skuadra 2 ndeshjet e fundit luaj skuadra Vllaznis B, lejohet, s'ka asnjë problem. Tash ne jemi këtu, ne jemi këtu për të thënë opinionet tona, nuk jemi për të komentuar opinionet e kujdo. Kontrolli i lartë të shtetit është opinioni i dikujt që ti po e ashtu, po e promovon këtu. Opinioni kujt? Opinioni unë s'po provoj, po thash kontrolli i lartë të shtetit tashmë. Një ish futbollistit të Vllaznisë, po ne këtu do të trajtojmë çështje që ngrohen ne. U largua jo në mënyrë drejtimi, u afrua një mënyrë më serioze. Stafi ishin të njëjtët. Dhe ky është përfundimisht, kjo ka qenë gjë me Vllaznisë, është përfundimisht për t'i dhënë fund ides që shteti, bashkit mund të mbajnë futbollin në këmbë. Megjithatë ka një problem tjetër përse përket Vllaznisë, për shembull në rastin konkret. Nëse del Vllaznia A, themi Vllaznia superiores, automatikisht edhe Vllaznia B zbret në kategorinë e dytë. Kështu që shkëmbie dy fish, është një dëm jashtëzakonisht i madh për futbollin shkodran. Vllaznia ka dalë më çan në analiza që bëhet për Vllaznin, Vllaznia B. Kështu që në një farë mënyrë është një dëm i jashtëzakonshëm. Vllaznia A ka dalë. Është dëmi dy fish. Ky është problemi i madh. Luan me Skënderbeun dhe me Kuksin. Vllaznia ishte i vetmi klub në superiore që kishte arritur të fuste ekipin B në kategorinë e parë dhe më besoni, është arritje jo e vogël. Dhe kështu që bëhet akoma më i ndjeshëm dëmi. Do bjerë ekipi i parë, do bjerë në kategorinë e parë, ekipi B do bjerë në analiza po. Edhe diçka nga profesori i nderuar që ka drejtuar, ka jetuar shumë momente në Shkodër. Unë do me thënë, këtë tërheqjen e trajnerit nuk do ta aprovojnë apo tisha në kuptimin, sepse është pa kuptim një tërheqje e tillë. Ndërsa në një moment caktuar kur ka kërkuar një tërheqje, do të thoshe që atëherë do të ishte më frudhëdhënë se një bashkëpunim.
kemi trajtuar një temë në qoftë se ju kujtohet këtu për tërheqjen kur hiqen trajnerët dhe kur nuk hiqen. Dhe pikërisht ka qenë trajneri i Kuksit Serbi, kur ne thoshim. Pra në qoftë se pra ne duhen organe kompetente të cilat i marrin vendimet dhe nuk mund i marrin vendimet një njeri që nuk ka lidhje me futbollin, me sportin, me futbollin. Nuk mund marrin një antar i bashkisë ose një person që s'di se ku është futbolli edhe të marrin persona për tek apo për të vu trajnerin. Pra ne janë ato organizmat që duhen për të vu apo për të hequr trajneri. Dhe duke mos i bë këto organizmat, dalim në këto konkluzionet të nxituara, pastaj dhe të panxituara. Në momentin mund të ishte... Po sot përpara faktit, profesor, që trajneri kërkon të largohet dhe do të largohet dhe nuk e diskuton fare, ka të pare evokueshme. Po kjo tregon që jep dhe një shkelm tjetër trajneri Vllaznisë, sepse nëse teorikisht thohet që ka dhe 2 ndeshje, që mund t'i fitojë të 2 ndeshjet, se në futboll do gjithçka, trajneri thotë që unë po i fus shkelmin kësaj skuadre tash, se duhem e hikun tash. Si do hikish të shike, ne deri këtu, si do hikish ti? Do hikish në mënyrë të shkëputur, të pavarur, pa bisedu me kërkënd, pa u kompletu gjërët, duke e lona njën aty në mes të oqeanit. Respektohet kjo profesor si zgjedhje personale, për shembull dikuj që nuk mendon, ose që mendon që nuk mund t'japi më skuadrës në këto momente, ndoshta se kanë në kontroll, ndoshta... Po duhet i thot organeve për katë se jo ne. Jo ta nxjerrin në kanë... Jo nuk s'po flasim, do me thënë, as konferencë shtypi, po nuk mund t'ikish ti të shi. Ke nejt kaq kohë, do shkosh, do bisedosh dhe ta aprovojnë ato në qoftë se shofit arsyeshme. Pra s'ka arsye që ti të bësh këtë. Nuk mund praktikisht të themin e anija në një moment kritik, themi. Pra është një pse që ka mbytur një minutë, Zeke, lutem, pse është një pyetje ka? Po të fitojnë 2 ndeshjet, çfarë? Pa ata s'do fitojnë. Matematikisht është e mundur. Pa ata s'do fitojnë ata. Po nuk e dim, tash mund edhe mund të fitojnë, ndodh në futboll, edhe fiton edhe fiton. Po kam Skënderbeun dhe Kuksin. Unë mendoj që Po mirë, ja. Unë mendoj që Vllaznia e kishte e mori pak. Atëherë do të thotë, domethënë ai është tërhequr si fut kampionati. Është tërhequr si fut kampionati. Mos e harroni juve më që ka provuar dhe dhunë fizike atje mos ishte treguar, kishte një trajner tjetër, mos edhe kishte. Çfarë lidhje ka? Shiko, Të gjitha bashkë mblidhen. Të gjitha bashkë mblidhen. Ambienti ishte bëri pa. Kjo është, shiko, Zeka të lutem shumë. Dëgjoj vllajtat se kjo është rruga e trajnerit. Mos mendon ti trajnerët, çdo trajner ka historitë e tij në gjatë jetesës së tij me futbollin, me drejtimin e trajningut. Mund të ketë pas raste dhune, mund të ketë pas raste fjalori, mund të ketë pas raste të 101 me ndërhyrjet e me gjitha, me bashkite, me presidentat, që mendoni se është një rrugë bulevard? Pra ato janë bashkëtes me trajnerin të gjitha këto. Diku ka ndodhur në një rast i qik ma i egzagerum, diku ka ndodhur më pak i vogël. Dhe një trajner, pra ne duhet i plotësosh kriteret që kur shkon trajneri që mos të ndodhin këto ndodhit. Kurse kjo do t'ishte më i pjekur për mu, për mendimin tim, jam dakord me ty në qoftë se ka marru dhe dalja nga kategoria, por pse duhet duhet dhe këto dy qoje deri full dhe mbaron filmi. Ose në të kundër tani jemi me atë që thoshim. Edhe ju e pat vendimin që mori Kuksi, në qoftë se ju kujtohet me trajnerin serb, i doli për Ahajer. Ne thoshim, pra ka një moment kur duhet ta kapi drejtuesit që ky duhet ikur që tash kur është momenti. Pra kjo është shumë e rëndësishme, për këtë po flas. Dhe këtu do njerëz specialistë që ta bëjnë këtë. Ai shikja në kohën e dur, motiv për të zhvilluar apo një ikje për ta braktisur. Këtë duhet dalloj. Këtu e kisha gjithë bisedën. Kjo është interpretueshme nga gjithkush. Po mirë, ne po bëjmë interpretimin tonë, ti nuk është se absolutisht që nuk është vul mbi një. Po ka një rezultate kjo. Atëherë, meqense nuk besoj. Ka një rezultate. Ka një rezultat, qoftë pozitive, qoftë negative. Unë besoj që Vllaznia, jo e këtij viti, po e disa viteve, ishte një projekt politik lokal i bashkisë, i cili dështoi. Vjet shpëtoi për pak, si vjet, siç duken domethënë faktet, jo akoma matematikisht është domethënë i dështuar plotësisht, dhe është me të vërtet fatkeqësi sepse këtu është thënë, këtu kuptimin jo vetëm këtu, po në gjithë opinioni sportiv, që ky lloj menaxhimi kaq i centralizuar bashkiak,
i cili në Shkodër është shumë kollaj i krahasueshëm me menaxhimin privat, kur Vllaznia ishte në krye të klasifikimit, kampione, fituese Kupës së Ligës, ishte në elitën e futbollit shqiptar. I krahasuar me menaxhimin politik, i cili e çoi deri në nivele domosdoshmë të ekzistencës që më në fund shkon drejt dështimit do rënies nga kategoria, ka qenë faktori kryesor i këtij përfundimi, nuk është trajneri. Presti është një trajneri që është munduar të bëj maksimumin. Ne kemi thënë këtu dhe profesor Shehu e ka thënë më shpesh se në fillim që kur Vllaznia filloi mirë, duke që Vllaznia nuk ishte ekipi i plotësuar me lojtarët që duhej, i ka ndodhur shumë incidente rrugës, u mundua të forcojë, por në një farë mënyre, ajo shpirti i privatit, menaxhimi domethënë intensiv i një personi që rri mbi kokë për interese e tij personale, për paratë e tij personale, i ka munguar Vllaznisë. Dhe fakti që bien dy klubet që kanë menaxhimin kryesisht lokal, Lushnja dhe Vllaznia, krahasuar me gjithë tjerët, apo jo? Është në një farë mënyrë dhe treguesi asaj që domethënë i duhet dhënë fund. I duhet dhënë fund më parë. Unë besoj që një Vllaznie menaxhuar nga privati, nga një person apo nga një grup personash që në Shkodër s'kan munguar kurrë të shfaqin interes, do ta kishte bërë Vllaznin shumë më të fortë, do ta kishte bërë shumë më kompetitiv, do ta kishte bërë ndoshta më të mundur qëndrimin në superiore. Në këtë mënyrë kam përshtypjen se nuk është faja skujt, nuk është faja trajnerit, është faja një klime të krijuar, e cila është shumë më tepër se sa statuset që thonë, dhe ku përgjegjësia fillon nga poshtë, por mbaron, duke u rritur mbaron lart, mbaron tek niveli lokal i bashkisë, e cila detyrimisht duhet të ishte dorëzuar shumë më shpejt në procesin e privatizimit, duhet të kishte bërë shumë më shpejt letrat për t'ia dhënë nivelit lokal, sepse çka bërë me parat e pushtetit lokal, ka filluar një projekt politik i cili solli dështimin e plot duke i dhënë një kosto politike të madhe, domethënë bashkisë në nivelin e qytetit, sepse unë besoj që askush nuk mund të justifikojë sot pushtetin lokal në zgjedhjet lokale nesër kur ti thonë që ti na e ke nxjerrë Vllaznin, që duhet përsëritur e duhet thënë, nuk është si çdo klub tjetër në Shqipëri, është klubi që i ka dhënë Shqipërisë është 100 vjetor i Vllaznisë, është me aq sa di unë që nuk di gjithçka, është vendi që e ka filluar futbollin në Shqipëri, është vendi që e ka luajtur futbollin më tepër se çdo kusht tjetër, është vendi i futbollit që ka pasur festë, ka pasur fe, ka pasur pasion. Kështu që ta shohë sot 100 vjetor të bjerë për faje domethënë që nuk janë sportive, nuk të vjen mirë, dhe natyrisht rënë kategoria nuk është fundi botës, ra Tirana uri ngrit dhe erdhi prap, por në fund fare kjo rënje duhet shërbej nëse do të bjerë përsërisim prapë për të mos qenë domethënë ndjella keq matematikisht akoma jo, duhet shërbej për ta ngritur nga hiri dhe për ta çuar atje ku i takon, dhe këtë nuk mund ta bëj as pushteti lokal, as paratë e taksa paguese, sepse në këtë mënyrë siç është bërë e tregoj qartë që kjo nuk është e mundur. Është kjo ajo që ndoshta mund ta simulojmë më tepër, ndoshta privatizimin e Vllaznisë dhe rikthimin në kushte të tjera, në një formë tjetër. S'kemi se çfarë të shtojmë më kësaj, kjo është diskutuar dhe është rrahur aq shumë si temë këtu në këtë studio, në studio të tjera. Nuk ka të ardhme në atë formë, është mangësi e madhe atyre që bëjnë politikat sportive dhe politikat sportive edhe futbollit në Shqipëri që nuk e promovojnë këtë proces, nuk gjejnë mënyrat për ta çuar, për ta nxitur. Dhe unë mendoj që mënyra ka, po ndoshta s'është vendi këtu. Unë desha të them këtë për rastin e Vllaznisë, e rëndësishme për gjitha është që ra Vllaznia, nuk ka rëndësi trajneri X apo trajneri Y. Unë mendoj që drejtuesit e Vllaznisë, Vllaznia klubin përgjithësi kishte marrë me pak mendje lehtësi, ose me mendje madhësi, quheni si të doni, qëndrimin në këtë vit. Personalisht e parandjenja situatën që do të vinte në disfavor të Vllaznisë dhe kam pasur rastin t'ja shpreh këtë shqetësim kryetarët bashkisë që në muajin shkurt, vura re që ishin shumë sigurt nuk e di nga e kishin këtë siguri. Por ja që ndodhi, sepse në ndryshim nga vitet e fundit ku Vllaznia ka shpëtuar në momentet, ka menaxhuar situatën dhe ka arritur të shpëtojë, kësa radhe me sa duket kishte të bënte pari me kundërshtar ekspert, siç ishte rasti i Teutës, që ditën mbledhi forcat e energjitë dhe të rezistojë, dhe dyta me një skuadër e cila ishte e vogla, e cila teorikisht duhet ishte ajo që binte Kamsa, por që
këtë vit pati u përgatit me shumë seriozitet dhe kishte një skuadër shumë fort. Ishte shumë e vështirë ta cënoje Kamzën, dhe Kamza reagoi vërtet si një klub ekspert, po ta vjen re që në menaxhimin mediatik, menaxhimin sportiv, në të gjitha drejtimet, Kamza ka qenë jashtëzakonisht energjike dhe efikase këto javët e fundit. Se ka rëndësi edhe reagimi mediatik në këto raste, se çfarë reagimi mediatike për të mbijetuar ose jo? Me sa duket funksionoka. Jo, megjithatë ka një fakt, për shembull, qofse Vllaznia do kishte fituar në Vlorë, atë ndeshje që barazojnë në sekondat e fundit, dhe do fitonte me Kamzën në fushën e vetën, sot do flisim ndryshe. Ka gjithmonë një qofse, por nuk fitoi dot. Jo, kështu që themi për drejtuesit e Vllaznisë apo dhe menaxhimin total, themi deri para 3 javësh, ka qenë pozitiv. Maksim, po si Ecuri nuk mund të baraspeshojmë Ecurinë e Kamzës në raport me Ecurinë e Shkodrës. Gjithmonë Kamza ka qenë më avangard, apo jo? Natyrisht. Ka qenë më përpara gjithmonë, sidomos 2 fazat e para të kampionatit. Kamza kur filloi të merret me të tjerët, jo me grupe, jo që po bëhen kështu e kështu, filluan humën freskinë që bëjnë. Tash që i janë afruar realitetit dhe po luajnë futboll, sa aq pikë Kamza i kishte grumbulluar pikët e veta, e përmirësojnë për një herë situatën dhe të dalin. Plus edhe kontingjentin që të ka dhe gjitha parametrat i ka. Plus edhe kemi momentin e ndërrimit trajnerëve, se ta lidhem me temën për katse. Pra në këtë moment shkoj një ndërrim i trajnerit, shkoj për sëmbari, i quhet. Por jo gjithmonë. Po jo gjithmonë, pra. Ishte një vendim kritik shumë i rëndësishëm. Jo, sepse nuk po flasim për aftësitë e trajnerit. Ky është më i mirë apo ky është më i keq. S'do të thotë se Mirel Ljosa ka qenë 5 vjet kampion dhe ishte trajneri që nxori Tiranën, gjithë Tiranën nxori kategori 2 dhe ishte shkaktari Mirel Ljosa. 12 ndeshje pa fituar asnjë. Pra, duhet ta kuptojmë ashtu siç është, po s'mund t'i themi ne që Mireli nuk është trajner. Nuk po flasim për këtë, se e ka vërtetuar me punën e vet dhe lojtar dhe trajner dhe gjithë, edhe me trofet që ka marrë dhe me gjithë. Ka një moment, pra për këtë po flasim. Këtu është gjithë thelbi i problemit. Kur duhet hequr emergjent trajneri, kur duhet mbajtur dhe kur këtë kush e gjet në kohën e duhur. Pra kush i shkon më afër kësaj çështje është më në avantazh. Unë mendoj që kësaj çështje i ka shkuar në avantazh, ekipi ka të shkojnë në avantazh. Po është e rëndësishme. Dhe diskutimin që bëri zoti Prodani me disë tjera dhe tha që ndjeva, Vllaznia kështu. Vllaznia nuk e ka nxjerrë njëri. Vllaznia po të bjerë ka rënë nga vetja. Natyrisht. Edhe Vllaznia nuk mund të krahasohet me Kamzën, as me Tiranën vjet, se nuk ka të stof që ka as Kamza tani edhe Tirana. Kanë skuadër shumë mirë Tirana vjet me Mireli. Mireli e kishte grupin shumë më mirë se kjo Vllaznia si vjet. Pra, Vllaznia ka rënë vet dhe gjithë klubet e Shqipërisë janë me lojtarë të Vllaznisë. Edhe Kamza ka ekip. Ky është menaxhimi që themi ne bashkia. Këtë kam ngritur unë dhe atë kur thot opinionin do gjën, por nuk është do të dëgjojmë opinionin. Bashkia ka menaxhuar se me aq para se ai të bashkia futbollistët Shkodran duhet i mbante në Shkodër. Lundem me futbollistët Shkodran, s'kan. Aty opinionin e kujt më to, opinionin e kujt? Të gjithë Shkodrës, të gjithë tifozave. Po ja unë kam përballë opinionin dhe i thua, ti kërkojmë presidentes Vllaznisë, çka kërkoj stafin. Jo më opinion ti kërkoj presidentes, kryetares së bashkisë që thotë nuk krejë me gjë. E para fare je që presidenti më përpara the që bashkia ka dështuar dhe nuk mund të shkojë, do ketë pasoja në fushatën elektorale. Tani çam prapa atë më lexon që ka dështuar. Po ajo ka dështuar, ajo tash ashtu do. Po ti po mos më gjë. Që opinioni thotë presidenti edhe futbolli administrator dhe 3 veta. Unë nuk kam kërkuar ndonjëherë të citosh personat që bisedon dhe bën. Opinioni dhe futbollistë ishin dhe sot në tribun të thanë. Fajtore është bashkia dhe menaxhimi nga këta që rrin këtu. Nga cilë këta? Nga menaxherët, nga instruktorët, nuk e di se kanë ndërtimin e Vllaznia. Nuk është faji individ. Ju po më citoni mua kryetar në bashkisë. Nuk është faji individ. Nëse kanë një jo më ja them nuk është faji individ. Nëse kanë është në parim. Politika lokale 2 minuta po flas. Po pra dëgjoj. Po më bie tani kryetari në bashkisë. Nëse ka njëri që ka përgjegjësinë morale dhe përgjegjësinë institucionale, është kryetarja e bashkisë. E para fare është ajo. As kryetarja si individ, po jo. Në zgjedhje shkon ajo. Për të marrë pushtet politik, siç e thatë ju, jo kryetarja si individ. Ajo është personi që s'mund të... Jo, politika e bashkisë për të mbajtur klubin si ndërmarrjet vetëm ishte gabim, është gabim. Suksesi dhe mos suksesi shkon me liderin.
nuk shkon poshtë. Po jo, është politika. Atë që bëri Do ta Nesi, mbaj unë. edhe ajo është pothuajse trajnere e Shkodrës. Ajo është trajneri e Shkodrës, e gjithë Shkodrës. Se kështu ta marrim kryetari i bashkisë. Çfarë do ta ndjej edhe në përgjegjësinë Këshillit Bashkiak? Po nuk ka lidhje me individ, mas Po ajo është më burr. Ajo është. Ata janë nisur. Po them kaq, mos më cito zonjën Volta. Jo, nuk e citoj, po them menaxheri Shkuza shoku ju. Jo, presidenti, ato duhet shkrijë gjithta. Pa jo vetë do të jetë president e prapë, Po. Do të jetë president e prapë. Po ajo do jetë, se është me lekë të këtyre. Privatizohet vllaznia, ajo do të vazhdojë të jetë presidente se Problemi është që s'mundet ta mbaj bashkia, s'duhet ta mbaj bashkia. Edhe ligjërisht, edhe sportivisht nuk duhet ta mbaj. Prandaj tani, ka një vit që thonë ke filluar procedura. Prandaj duhen iniciativa ligjore dhe rregullative të tilla që ta shtyjnë këtë proces. Mesa duket edhe ajo ka vështirësitë e saj në privatizim, nuk e di. Kjo është politik. Po ka pasur shumë klube, po jam edhe Vlora para ca vitesh ishte se e kritikonin në të njëjtën mënyrë. Edhe Vlora gjeneronte fonde në favor të futbollit pafund. Nuk menaxhoi ashtu si duhet, kishte momente që humbiste tërë sezonin për ato pak gjëra dhe ja që gjeti një formulë, edhe atje nuk është privatizuar me sa di, gjeti një formulë po menaxhohet në mënyrë private pavarësisht në mënyrë jo shumë të suksesshme, jam dakord. Por ndoshta nuk i dim rrethanat se si ka Shkodra. Unë mendoj që se nuk është rasti i parë i Shkodrës, ka pasur hezitime përgjithsisht nga bashkitë, frikra. Edi kemi pas administratorin këtu që tha kemi filluar procesin. Po mi pra jemi duke bërë vlerësimin e aseteve. Fakti që s'ka mbaruar tregon që ka një, ne kemi diskutuar shumë herë. Duhet një paketë masash që ta lehtësoj, ta nxjisë, ta shtyjë këtë proces. Tani, në Shkodrë unë mendoj që krahas këtij problemi që ndër, ky është kapitali mbi të gjitha. Domethënë që kur është në duart e shtetit dhe kur është në duart kjo diskutohet. Kjo dhe drejt kësaj duhet shkojmë dhe gjitha. Megjithatë, po tysh, unë mendoj që ka dhe edhe stafet teknike të këtyre, mendoj sepse po të kesh bazën e të dhënave, do me thënë të kesh të hollat, unë di se Shkodra ka harxuar shumë para në lidhe këtë sezon. Financa ka qenë shëndosh. Bashkia në një moment caktuar, do të thosha, po ta kapin në mënyrë mekanike, thot, unë i kam shlyer detyrimet, kam siguruar financimet. Po ka përgjegjësi për legët që hedh bashkia? Pikërisht ka. Të t'jap një profesor Ramadan, t'jap një fakt që ti, jo tani ti ndajmë të dyja problemet. Ta mbaroj arsyetimit. Gjo që fakt ka të bëjë me këtë. Ta mbaroj arsyetimit. Federimi në Federatën e Futbollit duhet se janë 24 lojtarë. Duhet jenë 24 se janë. 26. 25, nuk ka rëndësi numër. Vllaznia, kontrolli i lartë i shtetit i ka gjetur që Vllaznia kishte bërë kontratë për 34 lojtarë. 34. Dhe kontrolli i lartë i shtetit thoshte në fakt, këta 9 tjerë, pse i ban ti me rrok kur ti nuk i federon dhe nuk mund të luajnë? Janë arsye sportive. Jo, është jo, në publike. rast nuk i federon ata s'mund të luajnë. Më fal. Në rast se s'mund të luajnë për Luaj për mund i majnë për perspektivë, mund i majnë për... Mund të federon lojtarët e vet. Edhe një herë, edhe mund të luajnë ato. Jo, duhet superliga. Nuk janë të federuar në klubin. Federuar për superior. Leda, federon 25 lojtarë Vllaznia A, 25 lojtarë të tjerë Vllaznia B. Dhe deri në 5 lojtarë, nëse kështu ka që nuk e din mos është ndëruar, mund të luajnë çdo javë nga një ekip tjetër. Enkeleida, po kemi qartë diçka tash. Vllaznia e Superligës është sham vete, nuk është bashkë me Vllaznin B. Jo, s'ka mundësi. O, tash ti, lutem, po se ka mundësi, pra ajo është tjetër, nuk ka lidhje me këtë. Po ju kanë si më janë dy entitete juridike, ekonomike vete. Tani, e ne e marim të qenë, tani, të lutem. Po si është tani do më gjosh më tani do më gjosh më kështu, mund tjetë edhe kështu si të të ka kontroli. Po, ne për shembull ja ka qenë, Dyli ka qenë shefi klubit Kavajës, unë kam qenë trajner, punonim bashkë atëherë. Për efekte perspektive, ne kishim disa djemë nga 15 vjeç, ka qenë kuj Lushke më duket, da kush ka qenë Lushke e ca tjera. Dhe ne bëjshim, po pra dhe bëjshim, gjeshim pra një mënyrë për t'i majtë afer, për të mos i lëshuar këta njerëz. Ka politika klubi kështu. Jo, se më flasim për politikën ndryshme. Nuk është pjesa sportive kjo.
Pjesën sportive ti mund t'i shpërblesh e ti është çështje tjetër. Një ndërmarrje SHA, sidomos kur ti ke një objekt që është sporti, që ke në federat, duhet federoj 25, i është tuaj në shkelje. Po federim mund kemë 25, tani 1 minutë. Maksi, edhe këtë ta sqaroj qik. Tani, marrojmë punë me financimin. Nuk luajnë, tani, po digjoj herë më burë më dhe disa. Digjoj dhe herë, financimin se desha dalë që ti ndajmë. Kras anëve negative dhe pozitive, unë e quaj për shembull bashkinë thjesht, pra ne po e lidhe me mekanizmat teknik që ka bashkia, që ka vu aty, me trenera, drejtora teknika, drejtora sportiv që ka aty, si e ka në organizimin ato. Unë mendoj që bashkia thjesht e ka marruar problemin me qytetin në kuptimin, ka siguruar gjitha financimet dhe mbi bazën e dhënave që dëgjojmë ne, financimet kanë qenë të mjaftueshme për një shumë korrekte dhe për të ne në një. Po të mjaftueshme korrekte, s'ka pas probleme. Pra, në këtë kuptim them, por kjo ideja e juaja që diskutuam në fillim, atë pa tjetër që është kardinalja. Mirë po dhe kjo, do me thënë, kur ti arrin kjo, unë e quaj aty dhe disa dopsi të punëve aty, të specialistëve që janë rreth qartë aty. Nuk e di, përderisa unë po të kem, për shembull, unë kam qenë trajner gjitha rreth. Po të kem financimet në rregull, për mu janë problemet e gjitha. Se kishim në këtë studio për para disa javësh edhe ishte trajneri Armando Cungu dhe tha që lekët ishin, po jepeshin në kohën që nuk i duheshin vllaznisë. Po në fazën e dytë mesatimi ka pasur. Ka një problem që ta shpjegojmë në janar i ka pasur. Po Leda, edhe një herë, më fal. Ta shpjegojmë edhe një herë këtë që tha Tani, se dhe unë e kam lexuar dhe e ka lexuar edhe këta. E para fare bëhet fjalë për 2 gjëra krejt të ndryshme. Bashkia i jep parat për skuadrën e vllaznisë A dhe për skuadrën B. Skuadra B është Mënjan, aja është Mënjan. Skuadra A duhet këtë 25 lojtarë. Kontrolli i lartë i shtetit gjeti 34 të punësuar. Pra 9 lojtarë ishin qoka. Qoka. Po s'ka lidhje me vllaznin B. Po të shiko, ja ku ka qenë drejtor klubi, ja ku nuk mund drejtor klubi. Nuk mund të krahasohet fare, nuk mund të krahasohet fare. Besa ka. Ja edhe një fjali edhe, po se kam edhe një fjali. Mjafton profesor. Po fol. Vazhdo. Edhe një fjali. Nëse vllaznia do kishte pa të që thoni juve, nuk do të ka ta ndisesh ki jepte lek për autobusin zoti Litfujnora. Më lene edhe pra. Si vogëlsira, po ky është kulmi turpit në futbollistësi. Tani unë kam një mendim ndryshe, jam dakord me profesor Romën. Tash ne njerëz të futbollit nuk më intereson se ç'bën kontrolli i shtetit. Ato janë çështje tjera, janë specialistë për atë punë edhe merren atë punë. Tani neve kur flasim për futbollin në Shqipëri, ne e dim se si funksionojnë gjërat dhe unë mendoj që kryetari i bashkisë ka bërë punën në mënyrë ekselente. Ajo që kryesorja, ajo ka siguru financimin. Ka strukturë klubi që duhet funksionojnë shërbim të skuadrës vllaznia. Edhe ai ka kriju gjithë këto struktura. Tash unë nuk mendoj që vllaznia është kategori për shkak se kryetari nuk ka ditë me menaxhu administru. Është për shkak të sjelljes jo profesionale të njerëzve që janë marrë gjithkohon me këtë punë. Vllaznia ka vite që është në ato nivele për dalë për të net, si merr të erdhi rralla, si duhet dilte që vjet, po doli Tirana, doli vllaznia. Por që ajo që është rëndësishme, unë profesori tha paraprakisht, ne kemi qenë 2 persona vetëm, jo bashkia, jo klubi, jo drejtori teknike, jo 25 lojtarë, kena qenë unë, profesori, edhe maksimumi 18 lojtarë. Edhe kena luajtur gjithkohon kategorinë superiore. Pra këtu nuk është çështje që edhe duke mos pas financë. Bashkia Kavajës ka rasu me bashkinë e Shkodrës është raporti 1-10. Por që edhe skuadra, edhe niveli skuadrës nuk është për dalë nga kategoria. Edhe niveli financimit nuk është për dalë nga kategoria. Unë mendoj që vllaznia duhet ishe mes e lartë, që do thotë për Europa League. Pse diskutojmë ne skuadrën e vllaznisë teknikisht, pse se diskutojmë? Portieri është portieri i ekipit kombëtar Shpresa. Gjithë lojtarët që ka përpara mbrojtën mes në sulm janë lojtarë ish të ekipeve kombëtare. Janë lojtarë me reputacion. Pagët e tyre variojnë, si mas asaj që kena lexuar në shtyp. 4.000, 5.000, 6.000, 7.000 euro në muaj. Standardet shqiptare ju lutem shumë. Atëherë kush është problemi këtu? Kush është problemi? Ajo që i ka dhënë këto lekë, ata që kanë drejtuar, duke filluar nga ai që është drejtues teknik, pra drejtor teknik, se kryetari nuk e quajë drejtues teknik.
E gjytë titular Kush është institucion. drejtori teknik, Dylo? Drejtori Vllaznia. Unë nuk i njoh njerëz se kush është. Unë them teorikisht, ato që kanë ndërtu teknikisht skuadrën kanë përgjegjësi gjithë, nga i pari deri i fundit. Shiko, në qoftë se rrugët e qytetit janë në gjendje të keqe, e ka fajin ndërmarrja rrugëve drejt për drejt. Por, ama është bashkia e cila ka përsi ndërmarrjen e rrugëve, të cilat përgjithësia ngjitet në çdo rast. Por unë jam dakord në parimin e ju, që është menaxhor e ka shkruar detyrimin tani. Ajo, kryetare e bashkisë. Ajo na i ka prunë, unë jam trajneri, ky është shefi i klubit. Kur trajneri duhet të zëvendësohet. Tash se ç'bëjmë ne Unë mendoj që trajneri Gjoga në atë kohë që është bëm mbledhje para 5 javësh, do ta ndihmonte më shumë edhe veten dhe skuadrën duke dhënë dorëheqje. Edhe pse ata nuk e pranojnë dorëheqjen, duhet ikte. Sepse urdhëron. Nuk është normale ose bësh një paralele midis Vllaznisë e Kamzës, ftillohet Kamza shumë shpejt edhe shpëton, edhe Vllaznia arrin aty gol. Ka menaxhim më energjik. Është normale të thuhet se ne natyrisht nuk jemi këtu për të bindur njëri tjetrin, por duhet të thonë ajo që mendojmë. Unë kam mendim tjetër, unë mendoj që insistimi i Bashkisë Shkodrës për ta marrë dhe mbajtur menaxhimin e klubit si një ndërmarrje të bashkisë. E tham këtë tani. Një sekond. Po jo se tham. Jo se tham që domethënë është faj lojtarëve, është faj kryetare bashkisë, nuk është faj i bashkisë atë. Dhe unë e përsëris prapë. Se detyra sa ishte jap lekët. Ja prishin lekët kod bota. Dështojmë, është dështuar, është dështuar ajo. Ajo është dështuar apo e parë. Presidenti Presidenti është para mirë për që ja kanë bërë lekë Rusja Kumlla të kam shtetur. Ka lidhje me detajet. Nuk ka lidhje me detajet. Ja kanë bërë lekë Rusja Kumlla. Nuk ka lidhje, Maksi, nuk ka lidhje me detajet. Kush e ka bërë Rusja Kumlla? Vllaznia është klubi që ka pasur menaxhim privat. Kategoria 2 kategoria parë shkoi Vllaznia. Ora, ajo ka zgjedh njerëzit më të mirë të mundshëm, edhe si lojtar dhe si drejtues. Si ka vuar aty, ajo ka zgjedh. Po pra kush i ka zgjedh? Ora kush i ka zgjedh? Dorëçi nuk e japin. Kur jep zgjedhje dhe kryetar i partisë Dorëçi, nuk e jap ai. Po kjo është presidenti apo? Kontrolli shtetit, partia që ne po flasim për futboll. Po jo, ma është president, mërë. Po për president, po si më të thosh ekselent për presidentin që i shkoj skuadra kategori 2. Njerëzit më të mirë të mundshëm, trajnerin kampion kishte të shi, e mori. Po le ta marr, mos zgjidhni gabuar e saj, mbaj përgjegjësi. Si mori trajnerin kampion. Po, gabim, nuk mori atë që dua. Dyri, në sport, i mirë apo i keq. Po si mori ajo pra i merr stafi, se kur doni ju thoni kështu. Rezultati në fund tregoi që efikasiteti i që nga lojtarë deri te drejtori teknik apo jo ishte nën nivelin e durë, derisa Vllaznia doni. Kjo është diçka që s'ka nevojë diskutohet se u evidentua. Tash janë që shumë subjektive. E lëm të më janë. Vllaznia është terren eksperimental. Vllaznia është terren eksperimental, ne ka pas privati, ishte klubi më serioz dhe më cilësor i Shqipërisë. E mori pushteti lokal, shkoi vit për vit duke tentuar për duke pasur burime financiare që nuk i kanë klubet e tjera, nuk i ka Kamza që shpëtoi, ndoshta si ka Teuta, nuk i ka me siguri Laçi, dhe është aty dhe është gjashtë. Jo, vetëm 2 vitet e fundit ka qenë në këtë situatë. Edhe pse bashkia ka 10 vjet që drejton. Jo, kur janë 10 vjet? Çka ka marrë para 3 vjetësh Vllaznia? Ku e Po patën ka qenë në nivele mesatare. S'ka dalë komode. S'ka dalë Andria. Po s'ka qenë në këtë situatë. S'ka qenë vjet edhe si vjet. S'ka qenë në nivele të kampionatit e fundit ka qenë 3 fundit. Atëherë ne nuk po merrem me persona, nuk themi për Teutën, për një skuadër tjetër, për shembull, që ka vite për shembull që noton një mirë. Teuta dhe përpara disa viteve luftonte për titullin kampion. Është janë skuadra që kanë pasur oscilacione. Edhe nëse noton është një iniciativë personale, private që shkon apo nuk shkon. Ky është problemi. Dhe unë e thashe përsëris, ishte një projekt që u insistua me çdo kush që të mbajë nga bashkia dhe është dështim. Do vazhdojmë prapë të mbajnë. Tani pas kësaj thamë ne. Pas kësaj profesor, përgjegjësia juve keni qenë në për klube ku drejton një president privat, apo jo? Po pra kam qenë në Shkodër me meftar. Po pra, të vinte për ditë aty te stëvidja, të merrte 10 herë ditë telefon, thoshte çfarë po ndodh, çfarë s'po ndodh. Të kërkon të logarit për humbje. Në parim të nga bëjve menagjeri, një sekundë, të zgjite, Po të kesh legët të bojnë. Të zgjite, kush janë
menaxheri teknik, po them administrativ. Se administrativi thot ja kush rroga, ja kush fusha. Ja pra ka qenë zotnia, pra po të them. Jo, tekniku, trajneri. Ore, se që dini ju Trajneri trajneri. më duke se ka dhe rolin e drejtorit Qa mendoni? Ja, digjo mua. Me sa kam Ja, djeni po të them unë ty. Parimisht, trajneri është edhe psikologu i skuadrës, edhe drejtori teknik, edhe të gjitha kompetencat që ka të vlerësimit të gjitha lojtarëve i ka trajneri. Leje që thonë të gjithë dalin këto të shi. Kjo është e vërteta. Ska trajner në botë që nuk bën psikologun dhe s'mundi vija si një jashtë. Po s'qetë që ditë bëj psikologun për skuadrën e vetë, a i s'është trajner. Po s'diti të ndajt të ardhurat, a i për skuadrën e vetë, t'i vlerësoj mbi bazën e qeneve, a i nuk është trajner. Të gjitha, pamërësit se nuk dalin dhe flisin si ka një drejtor organizativ, ka një gjitha. Por amo, gjithë stërmullari, gjithë problemit është presidenti në rastin që thot tani, do me thëmë kur është, kurse në rastin tonë nuk ekziston, po që i ka kry detyrimet, atëherë i merë këto kompetenca trajnerit bashkë me një ato bashkëpunëtorët i ti të ngushtë qarkaj. President që të shkojt i thot duk të lojtarë në prit. Po, shu ka qëlluar, pra e thamë në edhëshin. Po, mima, këto do vazhdoj këshu. Ju me ndoni që vazhdimi këshu. Po, nuk e ka të keqin këtu ke kjo. Sepse i ka dhënë tani detyrimet. Pa tjetër që e ka këtu. Tani qëndrojmë të klasnia se për qështje. Mund e keq se më honi forcën e trajnerit. Nuk ka në botë hiqe këtë nga mende, edhe në çdo klub elit që janë në kategori, trajneri është edhe psikologu, edhe ai racionali, edhe ai të gjithë. Ai është qemonja e parë. Jo, patjetër, nuk e mohon askush që duke pasur shumë autoritet. Presidenti i pari, presidenti që është pare. Pse Gazdemi apo Dalipi është? Sinani apo ata Behari? Ishte shpëtimi dhe të. Po, shpëtimi ishte. Pse kush i pjo trajner në Shqipëri? Ku jemi në hënë, jemi këtu? Po qa në trajner në Shqipëri? Presidenti bëj formacion. Po presidenti bëj formacion edhe në robë. Po i lini këto më bu. E ke gabim ti. Kush e ka gabim? Ati që mund i këtë thëmë. Po ka trajnere që si thot do të Kuj se thot do? Kuj se thot do? Presidenti? Po. Të që e puna po të mundëson vetë më të eqë fishet. Po që të hegi, është tjetër gjë. Që së të thot do. Ma përgjësin e vetë. Ma përgjësin se dike të Po dalim pak, të lutem, Maksi, po dalim pak jashtë emës përmashënjes president trajner, kuptohet që ndoshta presidenca dhe drejtimi privat kam shtemur efikasitet. Të lutem, qëndrojmë... Më shumë se i dhimbet presidenti, si dhimbet pas nuk ka bo formacion asnjëherë. Kjo ka sjell njerëzit e dur, i ka vënë legët, vazhdoni punën. Okej, qëndrojmë... Nuk ka njëri t'i dhimbjet më shumë se sa presidenti. Ata që e quan në kategori parë janë njerëzit e dur. Si kanë qëllu pra... Ata mund t'jenë shumë të mirë, po thot njëri, po rezultati është shumë të Okej, qëndrojmë këtu sepse do të flasim për mbijetesën. Se ta marrë argument. Tashti, ka zjedhë njerëzit e gabuar. Për shembull tani edhe Gjoda qynë gabim që ajo ka zgjedh cungun edhe gjogën trener. Ky është gjys provokimi. Nuk e ka zgjedh ajo cungun. Nuk po ta quaj. Nuk e ka zgjedh ajo cungun. Unë them tjetër gjë, unë them që ajo ka zgjedhur. Nuk ka zgjedhur. O Gjode, tash i merr. Gjode se ma përmendi mua më parë atë Gjode, dytë Gjode një herë, Gjode tamam. Që ajo zgjedh është gabim, që ajo zgjedh. Ka mund një fakt që më thoshte dikush du të bëjmë trajner ke Tirana dhe i tham një shokut tonë dhe tha është kryetari bashkisë jashtë. Kur të vi kryetari bashkisë do vendosi për trajnerin. Që kryetari bashkisë zgjedh trajnerin është gabim. Mund t'jetë kryetari bashkisë futbollisti, madh sa dush, po ti giga. Ajo ka sugjeruar pra, ka pyet njerëz. Jo më ka pyet njerëz. Ajo ka kryetari bashkisë. Sa ke zgjedh fare ajo. Po jo më ajo ka qeltar, ajo ka qeltar. Ne nuk e dimë çka ka zgjedhur ajo. Po ka pyet njerëz smut, zgjedhin ata që ajo ka bote që më rëndësishme ka dhënë legët më burr. Modern, edhe këto që thot dy lidera, modeli modern është ky. Jap të lekë që kam dhe ta menaxhoj dikush tjetër klubin. Ta menaxhoj nga fillimi, po ama një person që i dhim se që ka dhe lekët e vet aty. Pra, modeli që një president e merr ta menaxhoj, bashkia jep kuot në vet. Kemi Tiranë, jep bashkia ato lekë që jep dhe është një person që nga dhe. Kam za për shembull që rri një president aty dhe ka dhe një kryetar bashkia aktiv. Teuta, që ka një bashki që financon dhe kishtë një Laçi,
që ka një bashki që financon, po ka një president aktiv që rri aty, që t'je identifikon, po ai është atje, nuk i bëndot numra në këfirin e mirë. Sa pra po themi ta gjej, se ka pas kërkesa dhe si ka thënë. Dhe dhe po themi, çfarë ndodhi, tashti e mbrapa, duhet bëj këtë lëvizje, sepse kjo është lëvizje një shpëton vllaznin. Nuk e shpëtojnë ato, hiq këtë e shto atë, duhet iki vetë, në kuptimin e mirë të fjalës. Bashkia duhet të thotë, unë kam kaq tek për futbollin, po ja u jap juve, menaxhohen dikush tjetër dhe shikojmë çfarë dalë. Në fund fare nuk marr përgjegjësi të drejtë për drejtë siç po ndodh tashti. Okej, e mbyllim këtu me vllaznin, do të flasim për mbijetesën edhe pak më vonë Partizani. Partizani përpara se të shkojmë publicitet se kemi kaluar shumë kohën, Prodani çfarë po ndodh te Partizani, shumë zhurmë për diçka apo për asgjë? Në ç'kuptim? Po, shere me lojtarët, me presidentin, problemet të brendshme që duken pa sens në këtë situatë, fund kampionati ku nuk po rrezikohet aq shumë ndoshta si sezonet e tjera dhe Partizani duhet të ishte normalisht më i qetë. E qartë, çështjet brendshme nuk i di hollësit, por shiko, rezultatet e dobta, pra një sezon që është prag dështimit, mund të mos dështoj tërësisht, mund dështoj pjesërisht në qoftë se futet kupat e Evropës, po gjithsesi është një dështim për nga objektivat fillestare, pa trofe përsëri. Partizani s'është më keq se çka që në fillim. Po mirë pra, si sezon pra. Se duhet e lindin këto lloj konfliktesh mes lojtarëve dhe trajnerit. Përsëri probleme të brendshme që kuptohet rondisin kur bëhet fjalë gjithmonë për Partizanin. Rezultatet. Kemi pasur këto shere që përfliten, ose këto mos më marrin vajtje që përfliten, kanë ndodhur pas rezultateve të caktuara të dobta. Nuk kishin të tilla kur Partizani fitonte, patëm të tilla kur Partizani psoi humbjen 1, humbjen 2, humbjen 3. 5 javë rresht pa rezultate pozitive që kuptohet kanë ndikuar shumë tek pozicioni Partizanit, e moralit, tek atmosfera, por prap janë të papranueshme kur bëhet fjalë për lojtar profesionist. Është totalisht e papranueshme, sidomos për një klub si Partizani, i cili për gjitha rrethanat, mos t'i përmend këtu kot, nuk duhet t'i lejonte këto, duhet kishte organizimin dhe edhe eficiencën të tillë që mos të bëj të paktën objekt mediatik çështje të tilla si jo u zu ky. Nuk e di sa të vërteta janë, xhanon, po. Ka një problem tjetër kjo. Ne që në momentin që u diskutua emri trenerit, për shembull, që do të vinte nga Kroacia, që aty filloi përçarja brenda skuadrës Partizanit. Pra nëse një trener nuk ndihet i qetë i sigurt në punën e vet, fillojnë pastaj problematika brenda skuadrës. Po thonë që është faj trajnerit për këto konflikte? Jo, në moment që klubi paraqiti në stadium, ndoshta edhe rastësisht, një trener të mundshëm të Partizanit për sezonin tjetër, që në atë moment filloi përçarje brenda klubit. Ne kemi lexuar që edhe Duro është një alternativë e mundshme për drejtuar Partizanin, por kjo thotë që lojtarët duhet zihen me trajnerin aktual. Pikërisht, por a kemi ne atë lloj profesionizmi për shembull që lojtarët ta respektojnë deri në fundit? Kjo është pikë pyetje. Vim gjithmonë tek ajo që klima atje nuk është ajo që duhet të ishte. Kemi pasur pak kohë përpara një Partizan shumë të disiplinuar në fakt. Por me sa duket ka pasur probleme të brendshme, janë maisur probleme të brendshme. Fakti që po ndodhin këto konflikte do të thotë në një farë mënyrë NZ që Dalipi nuk do të vazhdojë të jetë drejtuesi Partizanit për vitin e ardhshëm? Nuk e di. Lënë të kuptohet? Sinjalet janë të tilla, sinjalet janë të çojnë drejt asaj rruge. Më të përgjithshëm, unë besoj që Partizani edhe si vjet është një projekt i paplotësuar dhe për fat të keq në futboll, në sport, kur projekti, domethënë, plotësohet pjesërisht nuk garanton suksesin. Dhe si vjetë, Partizani pa disa probleme, pa probleme me stabilitetin e trajnerit, pa probleme me stabilitetin e formacioneve. Pa di probleme me rezultatet. Unë kam përshtypjen që Partizani duhet t'i beson të më tepër trimeve. Unë besoj që projekti... Ja pra që ndodh dhe me president. Po shkon në Europë, se kalon federata, se shkon në Europë Partizani. Atere... Se kalon federata. Po ja ta dhe një pak tjetër. Që do të thotë që Partizani pati probleme me rreshtimin e preferencave për organet drejtuese, që do të thotë që u krijuar një ngërsh i cili ka prodhuar, duam ne në analizën që bëhet, natyrisht edhe ka përfituar, thonë ata që duan ta mbulojnë këtë fakt, por Partizani në bilancin çfarë ka përfituar dhe çfarë ka humbur nga arbitrimi shumë me deficit nga humbja, pra që nga arbitrimi, që do të thotë që për mua ajo problematika e trajnerit, pra mungesa e një projekti afatgjatë me trajnerin, ajo dyshimi përfshirja e lojtarëve të ri apo mos përfshirja.
Dhënia, si thuash, besim të plotë të pakushtuar lojtarëve, apo bazimi prap tek lojtarët pak më të mëdhenj mosh, dhe veçanërisht këto fatkeqësitë, le të themi, ose rastësitë negative, po i quajmë të arbitrimit, kanë ndikuar që ky të jetë Partizani. Por Partizani, kur luan mirë, është një ekip që ke qef ta shohësh, ndeshjet vetë për fatkeq nuk janë të gjitha, nuk kanë stabilitetin që duhet të ketë, por është një projekt që po u rregulluan disa gjëra, besoj që do të jetë goxha cilësor vitin tjetër. Është para një 3 javësh ku nuk ka qenë zoti Kuriu këtu. Po them vetëm një fakt fare thjesht për të kuptuar që veç këtyre faktorëve, njëherë Partizani s'ka dështuar se është në luftë për UEFA. Vllaznia ka i kategori të dytë, po shkon kategori të parë. Thash shikoni me kujdes. Ua thash dhe para një jave, Skënderbeu ka bërë vetëm dy fitore, një me Partizanin, një me Flamurtarin. Janë të dyja skuadrat që kërkonin të vënin në Europë. Janë të dyja skuadrat më të penalizuara nga arbitrat. Dhe të gjitha të tjerat i ka humbje Skënderbeu. Po, dhe Lushnjën, fitoj edhe me Lushnjën. Fitoj mbasi ishte 2-0 në humbje. Por po të shikosh, çfarë do bëj Skënderbeu? Tash i ka për të luajtur prapë me Shkodrën. Tani do fitoj me Shkodrën si Skënderbeu nuk të loj. Po ma gjë një logjikën, si ka mundësi që Skënderbeu mund vetëm Partizanin dhe Vlorën dhe gjithë të tjera, e mund bashkë me arbitrat. I këtyre rezultateve. E mund bashkë me arbitrat, po të them, se mundi vetëm, se ta kish mundur vetëm hajde dhe, po e mundi bashkë me arbitrat, se Vlorës kur luajti me Skënderbeun i dënua si ditë, ju dënuan 4 lojtarë. 4 lojtarë i kishte dënuar nga kartelat që i dhanë arbitrat para se të lundte me Skënderbeun. Pra, Skënderbeu, po ta them edhe një herë, që kur është dënuar ka mundur vetëm Flamurtarin dhe Partizanin. Skuadrat që diskutonin, apo ishin jashtë kësa loje që luet... Me këtë plotëson idenë që... është mirë organizuar gjithë shka, edhe së shkollaj. është një plan për ta bërë këtë, i kujtë? Po të them që ka 8 javë që Skënderbeu ka 6 humbje dhe ka 2 fitore. Ato i ka vetëm me Partizani dhe me Flamurtarin. Si ka mundësi që do me mobilizohet, del nga gjënë... Po lera më Lushnjën, a pa zotin Lushnjën, po tani, jam fitore. Qëfar do të thotë për Partizanin, Gjoda, më konkretisht? Se kam me ato të dyja, kam për t'i thënë, sepse tha që ka dhe president edhe dështon. Partizani s'ka dështuar fare se është në Europë, është në regull në Europë. Se një del kampion, s'dalin gjitha, edhe në Itali, Juventus i del, ta që bet lufta ku shkon në Europë. Partizani është brenda objektivit për Europën. Vllaznia është në kategoritë parë, prandaj to president nuk mund të krahasohet zoti Demi fare me presidentët me bashkinë, me lekë të shqiptarëve. E dyta po them. E ngrita dhe herën e kaluar dhe juve para 2 javësh, 3 javësh dhe s'më besua kur thash. Ta shikoni që Skënderbeu do vazhdoj të humbas. Sepse s'luan më me Partizanin dhe me Vlorën që të fitoj. Me tjera të humbet. Do të shikojmë. Dhe pastaj vita ajo pyetja i thot tani, pse duhet të gëzoj Flamurtari? S'duhet të gëzoj Flamurtarin nëse dënohet X skuadra apo nuk. Do të gëzoj me bursë apo do të shikojmë reagimet të profesor të lutam, reagimet e skuadrave të tjera, por do të shkojmë në një hapësirë publicitare, më pas do të shikojmë fitoren e Teutës në Korçë përballë Skënderbeu që tashmë është zyrtarisht kampion i këtij kampionati, i kësaj Superlige dhe fitoren e Kamzës përballë Flamurtarit, një fitore me shumë rëndësi që me shumë gjasa dhe do ta ndihmojë skuadrën e Kamzës për të qëndruar në kategorinë superiore. Pas publicitetit, materialet dhe sërish në diskutimet tona. Me titullin e 8 kampion në histori të arkivuar, Skënderbeu zbriti kundër Teutës me formacionin e dytë duke ja bërë më të lehtë punët të skuadrës dursake. Ilir Daja mendoi të jepte më shumë minuta lojtarëve të rinj, duke lënë pushim praktikisht pjesën më të madhe të titularëve, detaj ky i cili pati ndikim të drejtë për drejtë në rezultatin final. Të mbërthyer në ethet e mbijetesës, Teuta arrin t'i marrë më të mirën këtij takimi, 3 gola për 3 pikë dhe tashmë bregdetarët mund të marrin frymëlirisht. Dëshira e futbollistëve të Skënderbeut për të bërë mirë ishte e dukshme vetëm në fillim, si në minutën e 20 ku Sambo provoi me një goditje potente nga distanca e grushtuar në pozicion nga Moçka. 7 minuta më pas ishte Ardit Hila, ai i cili ju ofrua golit avantazhit, por Teqa reflektiv mbajti Skënderbeu në lojë. Në minutën e 36 ishte radha e Dedić që brenda në zonë të kërcënonte kuadratin e portierit Teqa, i cili me këmbë i mohoi kënaqësinë e golit. Pas disa përpjekjeve të vazhdueshme, Silvestër Shkalla në minutën e 42 zhbllokoi rezultatin me një goditje të saktë me kokë. Ashtu si në fillimin e pjesës së parë, edhe në të dytën, Skënderbeu sheh më shumë nga sulmi dhe në minutën e 54 dursakët ishin thjesht me fat, teksa goditja e Demte përfundoi në travers. Teuta përfitoi nga një përgjumje e mbrojtjes së Skënderbeut dhe në minutën e 57 Arbër Qyrbja u shkëput shumë shpejt duke shënuar golin e dytë, një gol i cili i rikthen buzëqeshjen trajnerit Begeja dhe stafit të tij.
Skënderbeu nuk kishte as dëshirën e as forcën e dur për të riapur takimin dhe në minutën e 67 Latifi kompletoi tripletën e Teutës duke mbyllur llogarit me korçarët. Për kortezi i hedhur në fushë si zëvendësues, Ali Sues ju krijua mundësia që në minutën e 88 të shënonte golin e vetëm për Skënderbeun, një gol i cili i shërben sulmuesit nga Gambia për të synuar deri në fund këpucën e art. Po të heq një paralelizëm jo direkt në me Bayernin, po masi ka siguru kampionatin dhe Bayerni djem duket se ka humbur 1-4 në fushën e vetë në një kampionat në Gjermani. Kështu që do të toja. Sot edhe unë nuk kam qenë 100% për vetë faktin, sepse kisha aktivizuam lojtarët që kam pasur shumë pak minutazh në këmbë. Dhe doja të merja një informacion direkt në një ndeshje zyrtare se çfarë janë gjendjet bëjnë lojtarët që me të drejtë kanë ardhur ke Skënderbeu, sepse nuk kemi marrë asnjë lojtar me mikë e Skënderbeu, por që sigurisht për të qenë pjesë organike e 11-çes parë, atë që unë e kam cituar edhe gjatë gjithë kampionatit, mendoj që sot ky ishte fokusi kryesor i kësaj ndeshje. Marrja një informacioni në një takim zyrtar për çdo individ, por që të sillej në funksion të grupit. Sigurisht që ne kemi marrë fitore shumë të madhe sot në Korçë, megjithëse kundërshtari s'ka qenë i plot, ka aktivizuar lojtara që kanë pas pak minuta. Kjo është strategjia e kundërshtarit. Megjithatë ne kemi bërë lojën tonë, kemi fituar, mendoj se kemi merituar fitoren, por nuk mendoj që kampionati ka mbaruar, sepse janë 2 javë. Kemi ndeshje shumë të rëndësishme me Lushnjën, sepse në pamjet parë duket kundërshtar që ka zbrit nga superiore, por e ka dërguar edhe ndeshjet më përpara që nga mendja më të hapi probleme. Kështu që ne kemi edhe 2 javë, duhet bëjmë zmetin deri në fund. Një perle Sebino Plakut i dhuron Kamsës një 3 pikë magjishëm, një fitore cila e afron edhe më shumë me objektivin e tyre për të siguruar mbijetesën. Për flamurtarin nuk kam asnjë shpëtim, asnjë shpresë për të siguruar Europën, duke shkuar drejt një fundi zhgënjyes. 2 ekipet luajtën gjithçka për gjithçka, pasi çdo rezultat tjetër, përveç fitores, nuk i shërbente qëllimit të tyre. Pas një fillimi të vrullshëm por konfuz, Tunkara kishte mundësinë e parë në këmbë për të zhbllokuar rezultatin, teksa i vetëm përballë portierit Avdyli nuk arriti të shënojë. Pak minuta më pas ishte Sebino Plakua i cili bëri gjithçka bukur, me një lëvizje të trupit shmangu mbulimin e mbrojtësve të flamurtarit, por në momentin final ndalet nga Pollozhani. Sërish kapiteni i Kamzës ishte vetëm një hap larg golit të avantazhit në minutën e 32, por nuk arriti në kohë të shtynte në rrjet krosimin e Ymerajt. Kamza ishte më kërkuese edhe me fillimin e pjesës së dytë. Fillimisht Plaku nga goditja e dënimit e më pas fukui me kokë nuk arritën të kalonin portierin Nurković. Plaku mbetet një rrezik konstant në zonën e Nurković me portierin e flamurtarit që nuk kishte se çfarë të bënte në minutën e 62, ku trajektoria perfekte e Plakut nga jashtë zonës u ndal në rrjet, një gol shumë i bukur dhe një tjetër konfirmim i indikimit të tij të madh në fatet e sezonit të Kamzës. Nëse Fukui do të ishte pak më altruist, Kamza do të kishte shënuar edhe golin e qetësisë 2 minuta më pas, por as nuk arriti të kalojë portierin Nurković dhe as nuk shërbeu për Plakun. Si të mos mjaftoi mungesa e qetësisë në zonë, flamurtari vijon të reklamojë ndeshje pas ndeshje për penalti, por as në këtë sfidë kuqezinëve nuk ju dha një mundësi e tillë pasi gjyqtari i takimit e konsideroi të pavullnetshme prekjen e topit me dorë nga Plaku. Kamza ishte pa fat në minutën e 80, teksa goditja e Mehmetit u përplas në travers. Për ta bërë edhe më dramatike këtë fund takimi, mendoi Bushić, i cili i vetëm përballë portierit Avdyli nuk arriti t'i dhuronte flamurtarit qofte edhe një pikë nga kjo transfert. Merita i takon futbollistave që nga ardhja ime ata kanë filluar të impenjohen maksimalisht dhe të stërviten në meritën të lartë. Dhe kjo për këtë i falenderoj edhe në qoftë se s'kanë qenë në gjendje dhe optimale, ata kanë dhënë maksimumin si stërvitje dhe ndeshje. Për këtë i përgëzoj, sepse kështu duhet të jeshin gjithë kohës dhe s'do ta kishin çuar situatën deri në këtë pikë, se kualiteti ka qenë shumë i lartë në skuadër dhe nuk do të kishte diskutuar qëndrimin katërin. Duhet të stabilizonin, domethënë,
pjesën poshtë të kampionatit dhe kishim vlerësuar ndeshjen për të marrë qoftë edhe një pikë. Skuadra funksionoi deri diku, pati 2-3 situata të pastra për gol. Unë shkoj me një goditje në Sabino Plaku dhe rëndësi ka që skuadra u përpoq dhe gjëra tani morën, domethënë nuk është më flamurtari apo ashtu te ajo pjesa, vazhdojmë luajmë te pjesa përposhtë. Tani vazhdojmë luajmë lart, kemi 2 ndeshje me Partizani me Kuksin. Japim maksimale për të marrë pikët e vazhduar në ndër sezonin. Rikthehemi sërish në studio, ju kujtoj që jemi live në News24, por mund na ndiqni edhe në live stream në faqen tonë në Facebook Fairplay nga Enkeleida Zeko, në balkanweb.com, në News24 Albania, mund të regjistroheni në faqen tonë të YouTube-it për të ndjekur të gjitha programet e Fairplay, ndërkohë komentet janë të shumta, vazhdoni dërgoni komente dhe mendime në lidhje me temat që po diskutohen dhe po trajtohen në panel, çdo gjë publikohet live mbrëmjen e sotme. Nuk e di, ishte çudi apo jo, humbja Skënderbeut, luat me lojtarë të rinj dhe më habiti pak deklarata e trajnerit Daja, ne nuk donim të fitonim, nuk ishte e rëndësishme fitoria për ne. Vlen kjo gjë në fund të këtij kampionati ku ndeshjet janë më të rëndësishme se kur? Shiko, do thuash për disa. Natyrisht nuk është sportive dhe unë di që ka kampionate në Evropë që këto e kanë ndaluar me rregullore. Pra, nëse ti paraqit një ekip më të dobët, pra ekip me rezerva, me mungesa të mëdha në ndeshje të caktuara, qoftë dhe të parëndësishme për ty, atëherë bëhesh objekt të analize dhe edhe mund bëhesh objekt i disiplinës. Sepse në parim ti duhet ta respektosh garën deri në fund me gjendjen maksimale që ke. Natyrisht që nuk janë rregulloret tona kaq të hollësishme, po fair play sportiv duhet të respektohet gjithmonë, përndryshe pastaj shkasin. Normalisht, këta janë gjithë lojtarë të Skënderbeut, janë lojtarë që në 50 ca ndeshje që ka bërë Skënderbeu kanë pasur pak hapësira. Kampionati ka mbaruar, Skënderbeu është kampion, është e logjikshme që disave që si u çdo mundësia si lojtarë që janë Skënderbeut, nuk se janë lojtarë që i ka marrë nga të rinjt për të bërë një ekip dobët. Ka bërë një ekip me lojtarë që nesër, në një moment, ose mirë, 2-3 javë përpara, nëse ti do ishte dëmtuar larkë qoftë gjysma e ekipit, do të tyrojë tifuste. Kështu që qoftë ishte dëmtuar po, qoftë se janë dëmtuar, nuk është fair play. Edhe tashti, kjo është ajo që thash. Kjo është problemi që por ajo që ndodhi ishte që Skënderbeu luajti. Po që të thotë trajneri për ne nuk ishte e rëndësishme fitoria. Kjo është deformimi i kampionatit. Kjo është deformimi i kampionatit. Unë nuk e dëgjova ashtu, nuk tha që nuk ishte e rëndësishme, tha që është e rëndësishme që të provojmë lojtarët se për të marrë vesh se kush nga ata mund të ri dhe kush nga ata nuk do jetë ose mund të ndryshoj pozicion sezonin tjetër. Kështu që unë besoj që nuk është ky problemi. Ashtë një formë kjo që në një farë mënyre deformon kampionatin. Ka deformuar kampionatin, garën, apo jo? Po jo, po s'është vërtet që kanë hyrë më të dobtit. Për këtë ndeshje unë gjykoj do të kuptohet se një maga s'është më i dobti. Ai qendërmorët kishte marrë një qendërmorë. Shikoj si e shpjegoj. Dëgjoj, mos harroni se është skuadra e 4 në Evropë dhe në botë që ka ndeshjet më të mëdha. Është Skënderbeu. Kështu që gjitha dhe Sueja me gjitha të Jamesin, mos harroni tërheqjen që bëri thjesht rezultati ngarkesës. Apo jo. Kështu që ai si trajner ka drejt që t'i freskojë këto njerëz se do të marrin me vete. Po mos harrojmë që justifikuar, okay. Po t'jemi, mos harrojmë, tash ti marrim një nga një, mos harrojmë që qendërmbrojtësi për shembull, mu duk një djalë me shumë perspektivë, mbrojtësi ai me ngjyrë, si kishte qendërmbrojtësi, si quhet ai? Se ka parasysh. Po, përgjithsisht, gjithë të lojtarët ishin, kështu që ka dhe një lloj rotacioni, ka dhe një lloj. Ne patëm fat jo këtu unë s'duhet zbet tani, sepse t'i japim të drejtën dhe Durrësit. Durrësi ka 4 meshje të cilat i bën shumë mirë, shpërndahet shumë mirë në fushë, hapet mirë, që me ardhen e Kërkiçit dhe ati mungesave dhe të besfushorit tjetër, pra është plotësuar Durrësi në një farë mënyrë dhe po bën ndeshje jashtëzakonisht dhe të hapura, dhe me Partizanin, po me Partizanin, ju ishit vetë stadium. Pra ishte ndeshje e hapur, ndeshje e luajtur. Mleni si atletikës ta shijoj këtë golin e Çyrbes, se kjo do të thotë që domethënë kur ke sprit dhe ke dhe s'ke që bëndo dhe nuk besoj se golat kanë qenë as produkti i marrëveshjeve, as produkti i neglizhimeve, ka qenë thjesht domethënë momente që janë futbolli.
Kështu që unë nuk e, me thënë drejtën, kam parë më tepër ashtu, sepse ishte në një tenor, dhe kam parë Partizani Vllaznin, sepse ajo mu duk donë si ndeshje që ishte do kishte më emocione. Por aq pjesa pash nga Teuta, unë pash që natyrisht ishin dy ekipe. Tash do të thënë diçka, jo çdo lojtar që vesh bluzën e Skënderbeut ka cilësinë e Skënderbeut madh, ai Skënderbeu aty ata çunat e rinj që luajtën, natyrisht mund të jenë ai motivuar mund të jenë, por nuk mund të kenë atë motivim që kishte Teuta që do të fitonte patjetër. Dhe unë besoj domethënë që me atë që pam, veç duhet të kenë qenë mjeshtër atje zakonshëm për të marrë vesh, por me atë që pam, ne pam një futboll domethënë të luajtur ai sa mund duhet. Tash duhet gjykojmë, po i paragjykuam pastaj në ngjerën theshën këmbë. Po mua më duk që golat që u bën edhe nga Teuta. Motivacioni për shkak bën diferencë, sidomos në ndeshje të tilla. Skënderbeu ka zgjedhur gjithçka për kampionatin dhe mendon për finalen e Kupës së Republikës. Dhe me të drejtë që disa prej këtyre lojtarëve që kanë pak minuta në këmbë si Abazaj, si Krasniqi, si Dita e tjerë, ka mundësi tifusi për shkak të realizacionit të ndeshjes. Jo vetëm një fjalë, nuk duhet ta ruaj që vjen mbas fitores me Partizanin, që ishte një fitore, edhe Teuta ka... Kishte moralin më pozitiv, do të thuash. Natyrisht, edhe pas fitores me Kuksin. Kështu që vi bën diferencë. Është fitoria që shpëtoi Teutën kjo? Unë them që po, por që jam i mendimit që Teuta në vijimësi ka bën ndeshje shumë të mira, edhe jam dakord me Tanin që ai djalë i Çyrba ai ishte gol jo vetëm sot, por edhe në disa raste ka shënuar gola të shkëlqyer, por ky ishte i gol që ishte i model europian shënimi. Kurse përsa i përket Skënderbeut, do të thoja që Skënderbeu ka politikat e veta, nuk ka hyrë aty për dëmtu garën, ka hyrë për të pa qëllimet e veta, interesat e veta, sepse i ka lojtar profesionist i pagun. Pra sot jemi në fund kampionatit, do mendoj që kush na vlen, pra ka politikat e vet, nuk ka lidhje kjo me garën. Ai ka vutur për të fitu, jo për të humbur. Unë një përgjithë, sepse duhe kam prapë të lojme zoti Predani që kanë. Në rregullorin e federatës me çdi unë, nuk ka asnjë gjë të shkruar ligjërisht, administrativisht që thotë ky lojtar të futë shti informacion. Kështu që për këtë gjë Skënderbeu nuk paragjykohet. Nuk paragjykohet. Mos harroni që ka bërë 60 e ca ndeshje. Mos harroni që luajti 8 mërkurën Skënderbeu. Dhe Daja ka stofin, kemi thënë ka 2 skuadra. Ka stofin të bëj çfarë do bëj, se ka dhe kupën. Ka dhe kupën e Republikës përpara që na bëj. Numri nesh. Kështu që sot mas Realit vjen, mas Barcelonës edhe tjetër. Do ta freskoj Jam me ty tani. Ato bëhen me rotacion gjatë gjithë klubet e mëdha bëjnë rotacion lojtarësh gjatë gjithë kampionatit dhe sigurojnë që numri i minutave që luajtur çdo javë është çështje metodike. Tregoj që nuk kanë një cilësifra. Edhe sot u pa që lojtarët e rinj nuk kanë cilësinë që ka një ekip i madh që nuk njësoj. Por, tashti, goli i shkallës me kokë, tashti, do në po qëse da i quet tolerim atëre që i kanë mjeshta. Goli Çyrbjes ishte... Tash tolerim, unë se kam pa ndeshje parë, ne analizohem vetëm fakti që është paraqitur jo me ekipin më të mirë të mundshëm. Dhe unë thash që ka modele që këtë e vlerësojnë si jo fair play, modelen e Evropë, po themi. Kush ishin ekipi më i mirë mundshëm? Portieri... Mund t'jenë mos e kam parë fare ndeshjen. Kurse ke parë që të Sot se paragjykon njëri Skënderbeun tani, pse e bë kjo? Absolutisht. Ai do fus lojtar të bë, ne dim që Skënderbeu në çdo ndeshje vjen me 4 lojtarë. Që Durrësi është në gjendje të mirë, nuk e detyrojmë njëri dalë do fus. Durrësi po luan shumë. Durrësi ka një moment shumë mirë, ka 5 ndeshje që luan jashtëzakonisht mirë. Bën një futboll të hapur me futje që në momentin që kishte drejt trajneri i tyre që thoshte ka mungesa, me futjen aty në 3 lojtarëve. Adi Kërqić, që është sega ai mesfushori tjetër, dhe një Sërb që janë, me futjen këty në 3-ve, ekipi Durrësak ka filluar të funksionojë, ka një ekuilibër. Raporti që mund të bëjnë mes Teutës dhe Kamzës, Kamza fitoi me shumë mjeshtri sot, do të thosha, përballë një flamurtari dhe ai jetur për pikë dhe në nevojë shumë të madhe për të marrë një fitore ditën e sotme. Lojë goxha e ekuilibruar, ishte lojë e bukur me shumë emocion, ai sa patë mundësi të shikojë. Ma raste kishte Kamza, ma raste shënimi, ma agresive. Është pikërisht e njëjta gjë, dhe flamurtari ishte interesuar të fitonte, por Kamza kishte më të motivimin.
motivim, kishte më tepër përqendrim, ishte shumë më etur, si puna e Teutës në raport me Skënderbeu ishte shumë më etur, por ja ku kemi edhe një rast që pati dhe flamurtari rastet e veta që mund ta mbronte lojën, mund ta mbyllte të pakën për të shënuar. Kam përshtypjen që në nivelin shqiptar ku ekipet janë të barabarta, le të themi, plus minus shumë pak përqind, motivimi dhe përqendrimi dhe nevoja për rezultat bën diferencën pastaj. Kështu Kamza sot ishte më i vetmi ekip, dhe këtu edhe një kthehemi, i vetmi ekip që nuk tregoi atë që duhet tregonte si përqendrim dhe motivim për rezultat ishte Vllaznia, dhe kjo e penalizoi në raport edhe me Teutën edhe me Kamzën sot, sepse në këtë ndeshje pash një Kamzë goxha, ajsa patë mundësi të lëviznin atë telekomandën, një Kamzë goxha të motivuar për ta fituar ndeshjen, edhe kam përshtypjen që me ajsa ne pam, s'mund të jemi 100% i sigurt, e meritoi. Themi edhe një fakt tjetër, Kamza në këto momente ka një lojtar si Plaku që bën diferencë, ka zgjedhur në disa raste dhe natyrisht po, në këto momente pikët janë determinante dhe një sulmues si Plaku që bën diferencë, natyrisht i ka dhe fumarje lojës Kamza. Ka etje si skuadër, ka motiv. Është motivuar për të marrë. E pa diskutueshme, por shumë e rëndësishme në futboll kjo. Është shumë e rëndësishme futboll kjo. Motivimi. Në dy ekipe, sado që tjetë, luan deri në 70% kjo punë. Ke një ekip shumë të mirë, që është dominant ka shi një ekipi tjetër, në qofë se ky ka 70% që në motivimit, ky merr neshjen. Ka treguar përvoja botnore, ka treguar gjitha përvoja. Plotone Lazio, Interi, Rafi Barcelonës bën namin, Bayerni u Raps bën namin. Me Albano, lidhemi një moment për të parë disa raste të diskutueshme në këtë sfidë dhe i shtjellojmë dhe i shikojmë edhe së bashku? Po, është në përgjithësi, sipas opinionit tim, kjo javë ka qenë një javë e mirë për kasën arbitrave shqiptar. Me redaksin kemi veçuar dy momentet e ndeshja Kamza me Flamurtarin. Ishte vërtet një ndeshje e bukur nga fillimi deri në fund, e luftuar me shumë raste nga të dyja ekipet. Kemi dy momente. Momenti i parë është një pretendim që u ngrit për momentin e kartonit të verdh mbas shënimit të golit të Plakut, por po të shikojmë Plaku në momentin e festimit ka festim të tepruar të shënimit golit, sepse këtu ka mbuluar kokën me fanellë dhe pastaj me një herë ka ulur fanellën dhe nuk është parë mirë gjatë vrapimit të tij që e ka mbuluar plotësisht kokën apo jo. Gjë që nuk i ka shpëtuar arbitrit kryesor Xhaja dhe me të drejtë i ka dhënë kartonin e verdhë për festim të tepruar të golit. Më fale, e dënon kjo, e penalizon kjo Plakun? Po, ka mbuluar kokën. Jo, më falë, takimet e ardhshme. Skualifikohet për ndeshjet e tjera? Ju lutem, nuk e di, unë po flasim për... Shumë e rëndësishme të, shumë e rëndësishme. Albani bën vetëm vlerësimin arbitrar. Qartë, po pyes, po unë e di që kur e vën në kokë nuk marrin më karton, apo... Po mbuloj fytyrën zoti Prodani edhe delegati UEFA-s, duhet të dish mirë. Kam qenë. Po mirë, prap duhet të dish mirë. Ka marrë shkak rregullorja mbas Ravanelit. Okej, vazhdo me rastin tjetër Albano? Momenti tjetër është një pretendim që u dëgjua më mbrapa sepse gjatë lojës nuk u vure. Të trajnerit ose të stafit të Flamurtarit në intervistë kur diskutoheshin me redaksin për një pretendim për 11 metrësh të Flamurtarit. Shikojmë në këtë moment dora e Plakut është shumë afër mirë në goditje, dora e Plakut është në pozicion natyral, topi ka një distancë shumë të shkurtër. Në momentin e goditjes është distanca shumë e afër, dora natyrale me të drejtë është vazhduar loja. E shikojmë? Jemi dakord këtu? Arbitri po ta jepte penalltin nuk është se do kishte shumë kundërshtime, pavarësisht distancës së afërt. Jo, dora është distanca dhe dora në pozicionin natyral. Mirë, po ti jepi den sikur dora ka qenë. Shikojmë dorën në pozicionin natyral. Dora është në trup, nuk është absolutisht e hapur, është pjesë e trupit, është në pozicion natyral. Tash dora në momentet veçanta nuk ka ku shkon. Pavarësisht, ne shohim distanca është e afërt, por edhe nëse do i jepte themi arbitri, jo, nuk ka nëse do i jepë nga arbitri. Arbitri nëse do i jepte ne këtu do thonë, unë personalisht do thoya që ka gabuar. Pastaj interpretimet, ky ishte interpretimi im. Jo, qartë. Faleminderit. Okej, Albano, të falenderoj. Është bërë një gjysmë shumë polemike, shumë miqësore me miqtë e Kamzës. Unë kam thënë që në fillim që nuk them që jam tifoz, por meqenëse ishte ekipi vetëm i kryeqytetit, ishim sensibël domosdoshmë se çfarë do bënte Kamza, më ka pëlqyer nga loja, por kam përshtypjen që ato që
Jo, mirë, kur iku Tirana, ishte një ekip që mua më pëlqen, në kuptimin e... është Partizani... Po Partizani nuk është ekip i kryeqytetit, Partizani është ekip privat, është ekip që... Nuk quhet ekip i një qyteti siç ishte... Partizani apo Gjirokastër, si bie? Partizani është i Gazdevit. Është i Gazdevit. Është i Gazdevit. Është i Gazdevit, jo, nuk ndajnë ashtu, nuk ndajnë ashtu. Edhe kam dhe Naimit. Se Verona është e Milanit, e Milanos? Tashi në planin publik, Kamza është më tepër se sa, se Partizani është investimi tërë. Kamza është bashkim vetëm, që pun ka me Tirana. Mirë, po them, kur ishte Tirana, Kamza e përfaqësoi në kuptimin e Partizani është ekip që përfaqëson gjithë Shqipërinë sepse është privat. Mund të marrë nesër të qoj Selin në... Po dhe kuksi privat është, më, këtë përfajson. Gjote, mund të marrë Selin nesër të qoj në Durrës... Po edhe kuksi mund të marrë të qoj në Durrës. Kuksi është kuksi, më burë të shima, nuk është si është kuksi? Po si është kjo më të ndashtë? Nuk është që Qatë qëtësoj? Po qëtësoj që thua Partizani së është i Tiranës. Partizani gjithë bota që është bashkis Tiranës. Si bashkis? Bashkis nuk është. Partizani... Ekip privat i krye qytetit. Titulli administrative. Titulli lokal i Partizanit është Partizanit Tirana. Po jo i bashkis Tiranës. I bashkis është Tirana. I bashkis Kamzës është Kamza. Partizani nuk është i bashkis Tiranës, është klub privat. Po klub privat është njësisë administrative Tirana. Edhe Tirana është klub privat. Më falë. Po edhe Tirana klub privat. Jo 100%, nuk është për... Ka një pjesë marrë në bashkis, po s'do të falë, është klub që pushteti lokal ka 36%. A ba, nuk është pa. Ose është... Që do thotë që Partizani nuk ka serve... Po ato të gjoshtë është logikën. Do të gjoshtë logikën. Do të mos ndërprisim se po marrim kompetitive të lutem. Nuk ka rëndësi kjo gjë. Nuk është kjo të theshtë diskutim. Nuk e lejojmë, jo. Të lutem shyti ta përfundojmë sepse jemi pak keq me kohën. Po tash si mund të rriun pa ja kthyer Xhotës domethënë që Partizani nuk ka emër të lidhur me një qytet të Shqipërisë. Partizani është një klub që ka... Juventusi, po është i Torinos. Juventusi ka tifozë gjithë Italinë, gjithë botën madje, po është klubi Torinos. Nuk është i bashkisë Torinos. Nuk është i bashkisë Torinos, Edi. Po s'ka bashkisë. Po thoja atë që thash. Po si më territorial, në momenti që nuk kishim si njësi administrative, më pse ngatron kot terma? Po që qohë njësi administrative se po është bashkime Tirana. Po mirë është i Gumenicës. Të gjitha shatë po është i Gumenicës. Në rregull, me qësa dhe zoti Gazdemi është qam, po dhe me është i Gumenicës Partizani. Që s'ke logjik, pra, kuksi që ka i kuksit, edhe lojtarët janë Tiranë, janë nga Tirana, bëjnë servit janë Tiranë, kuksi që kuksit. Partizani që është në Tiranë, ka vite në Tiranë, është emeluar Tiranës, është Tiranë. Sta shau një Partizani, nuk do të thëmë. Po jo shaj Partizani, i Tiranës dhe i bashkis Tiranës, i bashkis Kamzës, e di ndryshime ose di? Si administrator. Më falë, barove, më gjohë mua. E di ndryshime në mjetë i bashkis Tiranës, si klub, si institucion, dhe i Tiranës si qytet? E di, kush është ndryshimi? Ndryshimit, meret i gjitha që të gjotim. Po jo, më gjohë mua. Klubi Partizani është krijuar në 1926 në Tiranë. Ka qenë ekip i ushtrisë. E ndërpresim këtu të diskutim sepse nuk ka... A ka qenë i ushtrisë? I kuj? Së është i varësi, s'fare Partizani, është privat. S'ka asë një varësi ka s'kush. Ka vetë nga i qëgërëja varësi. S'ka varësi ka Tiranë. Po se linja kanë Tiranë gjitha shanë. Jo, falë. Klubi i Tirana është shanë ndërmjet një privati dhe bashkisë Tirana. S'do thotë që fare. Po lere më që është... të shido. Po është klub privat Tirana. Po i kanë marrë logo më vetëm Kuksi, s'ka fare lidhje me Kuksi. As skuadra moshe, as një Partizani ka skuadra moshe, akademi, basketbol Tiranës, volleybol Tiranës. Po qëni dhe kam të dy diskutive? Po s'ka një fare më fare, s'ka një fare që po thua ti. Kjo që po them unë nuk ka lidhje me që po thua ti. Është një klub që ka Selin në Tiranë. Teuta e kujtë është 100%. Është e privatve? Ora edhe njerë më... Teuta është e privatve? Financojt nga bashkia, nuk është 100% private. Financojt nga bashkia. Po edhe? Po ma kjo thot që e ka Selin dhe bashkia është pronare, a i sa është pronare. Partizani ka pronare një person. Dhe kjo nuk është negative. Ta thash edhe njerë. Ideja visi që nëse qyteti i Tiranës je para, po Gjote, bëj pyetje tjetër. Ku paguan taksa ata, futbollistat e Tiranës? Qyteti i Tiranës, jep para për bashkinë për klubin e Tiranës, bashkia net. Do japësh për jepo jo? Je prefik Halili Shumicën. Pa japim ne nga lekët e bashkisë. Po do të edhe një vit do ta marrë. Pa japim po të pyes, nuk po të pyes a do japim ose a japim apo jo? Japim. Për Partizanin japim? Studenti i kujt? Për Partizanin japim? I Ministrisë Kulturës. Nuk është ai dha stadiumin
drejtën të lujë në stadiumin Partizanit. Më fal, a japi për bashkin, për Partizan, japi para Partizanit ku i paguan taksat. Klubi Partizanit ku i paguan taksat. Ke vipa. Po jo më këtu. Që s'janë tjera. O, Gjota, që mos ju të lutem shyti mos. Ta mbaroj mendimin, Gjota, të lutem. Lutem mikrofonin Gjotës. Të lutem nuk ka. Të lutem mos fol. Po një qesh dynjaja tash. Shyti të lutem se nuk ka sens kjo diskutim tani 10 minuta. Është apo jo burse, ti se di kush Partizani. Ti se di kush Partizani e burr. Ti se ke idenë e Partizanit. Jo. Unë jam rritur te Partizani. Që më bajnë 147. Ti gjitha. Jo. Po thua që Partizani s'është i Tiranës, është i një kujt të doj qefi se është i Gazdemit, vetëm ti mund ta. Por edhe një herë, ti se ke idenë se për çfarë flet më burrit. Po se ke ti më. Po fare. Ti s'ke lidhje me Partizanin se s'ke si të kesh lidhje me Partizanin. Po mbyll atë ose zgjat të diskutojmë. Unë kam me vetëm ti më. Të lutem Gjota, të lutem. Po merret kot. Ta përfundoj shyti, të lutem shyti sepse Po letë është, hajse ta sjellë bravo. Unë tash. Jo mos kem sa. Të lutem se është çështja. Diskutimi jashtë funksion të publikut, Gjota, jo të pyetjeve që mund të kesh në kokë. Që u bë disa javë këtu që domthon po i hahet aku, po mundohen ta penalizojnë atje rezulton pavarësisht nga nuancat e tjera, rezulton një si thua shqetësim i pabazuar, sepse fakti tregoi që edhe sot në këtë ndeshje, edhe ky rasti që domthon nëse do të kishte një farë si thuash tendence për ta penalizuar mundet të jepë penalti, sepse unë jam dakord që edhe po ta jepje, do thoshim gabimi i arbitrit, po gabimi i arbitrit që kemi parë sa duhesh, në një farë mënyrë, fakti që nuk u dha dhe u bë një ndeshje domethënë e barabartë, kur sot domethënë që mund ishte fare mirë ndeshje. Po kundër Kancës. Po pra, ajo që edhe flamurtari ka pas pretendimet e tij që ka patur kundër arbitrimit, Jo, po flas që Kanca. Se kush e ka patur më kundër tani? Debati që u bë me kryetarin e bashkisë edhe këtu, edhe në javët që pasuan, ishte që ka një grupim, po pra, ka një ide që ta rrëzoi Kamzën e mbajtja. Rezultoi pa arsye nga më të ndryshmet, që nuk është e vërtet kjo. Tani po thot ja pra që Krisma nuk ka pasur, edhe po pati pasur, ko luftë është dhe Krisma të Jo, ka pasur dhe s'ka pasur. Fakti është që Krisma nuk ketë pasur, po nuk vran njeri. Okej, mirë, një status në Facebook, Krisma që vran ishin Partizani, me që keni merak ju dy doni Partizani, ish kryetari i Bashkisë së Vlorës. Partizani është në Tiranë. Zotit Shpëtim Gjika, ajo që bën përshtypje, të lutem Gjota, të lutem ulja mikrofonin Gjotës, Ish kryetari i Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Gjika, i cili her pas here thumbon me statuset e tij në Facebook, pas humbjes së sotme të vllaznisë me Partizanin, flamurtari zyrtarisht mbijeton edhe për këtë vit në Super League, thot, mot më mirë. Kuptohet që thumbimi është për ecurinë e flamurtarit gjatë këtij sezoni, që në fund objektivat ishin për zonën europiane, por në fund të kampionatit rezultoi që shumë pak e ndan nga lufta e mbijetesës. Vlonjanët kanë qef që të merren me një tjetrin, kështu që unë s'kemi çfarë them, le të vazhdojmë, merren me ish kryetarin, normalisht e vërtet është që nuk patëm në sezon don të jashtëzakonshëm flamurtarit. Është e njëjta gjë si për Partizanin, domethënë që gabimet e ekipit ose fati i keq u shoqërua edhe me arbitrime të jo të drejta. Edhe normalisht ato që kemi parë analizuar, flamurtari e Partizani janë dy klubet që janë më tepër të penalizuara. E përsëris domethënë mund të kenë edhe raste pozitive, po ama raporti i penalizimeve është shumë i madh në këto dy dhe ndoshta për mua nuk është kollaj sepse futbolli ky penalizim mund të ketë ndikuar në këtë gjendje që edhe flamurtari e Partizani nuk janë aty ku duhet ishin me pikë. Okej, mirë, do të shkojmë sërish në publicitet, me njëherë më pas, shikojmë barazimin 2-2 të Kukësit me Luftëtarin dhe fitoren e Laçit me Lushnjës. Pas publicitetit, materialet e sërish së bashku në studio me të ftuarit dhe me panelin që do diskutojë rreth këtyre takimeve. Kuksi dhe Luftëtari kanë ndarë një pikë në një ndeshje me 2 tablo. Në pjesën e parë kampionët në fuqi ishin dominues dhe kaluan avantazh të 2 golave, ndërsa në të dytën reaguan miq duke u kthyer në Gjirokastër me një pikë me vlerë të madhe në kuadër të luftës për Kupat e Europës. Kuksi kalon shpejt në avantazh. Minuta 13 Rëshderi jep një top nga e djathta. Guri ul me kokë për Gjorgjanin Xharia, i cili këm në zonë. Kalon edhe Beqirin dhe shënon me të majtën duke lënë të palëvizshëm Athanasopoulusin.
vendasit këmbgulin dhe për 2 minuta do të kenë 2 raste. Fillimisht është themi që gjuan drejt portës nga krau i majt. Portieri luftëtari devion në këndore, ndërsa pas ekzekutimit të saj, gjuan shameti me kokë por jo si duhet. Dhe sërish me kokë kërcënojnë Verlin dorët. Në të 22 Nguri ka mundësi të mirë në zonë, pas një topi të ardhur nga e djathta, por Athanasopoulos e ndal. Gjithsesi kampionët do të realizojnë në minutën e 37 dhe sërish me Xarian. Preshderi që kroson në zonë nga e djathta, e temi e devion drejt qendrës ku Xaria me kokë e dërgon në rrjet. Pjesa e parë mbyllet me fitoren 2-0 të Kuksit, ndërsa në të dytën ndryshon tabloja. Minuta e 55 dhe Eri Lamçe shkurton diferencën e golave në 2-1. Këmbguli në këtë rast Gjirokastritët dhe topi shkon në zonë të shkurtaj, i cili nuk gjuan, por pason te Lamçja dhe ky i fundit e dërgon në rrjet. As 60 sekonda dhe shkurtaj që mund të tunte rrjetën, por që në vetëm trupin e Koliçit pas gjutjes me kokë. Këmbguli e miqve vazhdon. Në minutën e 72, Abaza e ekzekuton një goditje këndi, largon mbrojtja dhe topi shkon te Ramadani jashtë zonës. Shkodrani gjuan fort, topi ka rënë ngjitur në shtyllën e djathtë Pingule. Gjithsesi goli i barazimit nuk do të vonoj. Jackson shfaqet i pamarkuar në zonë dhe nga pranë do të thyej Koliçin, duke furosur përfundimisht një rezultat 2-2, çka jep luftëtarit një pikë në një transfer delikate. Përgëzoj ekipin e përgëzoj klubin për vendin e dytë që arritëm. Mendoj që në momentin që kemi marrë ekipin, kemi qenë në vend të katërt me 3 pikë nga vendi i dytë, po arritim ta mbyllim tani edhe pak domethënë me 9 pikë nga vendi i dytë. Mendoj që kemi bërë, ekipi ka bërë një punë me vërtet shumë të mirë. Duke marrë parasysh pikën që na u nevojit sot, mendoj që e bëm maksimumin dhe duke parë edhe kundërshtarin e morëm atë pikën që i kishim domethënë të nevojshme. Po nuk e di se mirë ndeshjen, fenomen që na ndodhi dhe ndeshjen e kaluar me Partizanin, por më thëmë drejtën u ndëshkuam në një farë mënyrë edhe nga pamundësia e Jakovlevicit i cili kishte probleme me dëmtimin, nuk arriti dot të vazhdonte aq më tepër pas edhe me dëmtimin e Beqirit, edhe patëm vështirësi për të ambientuar në pjesën e para. Ana tjetër Kuksi filloi ndeshje mirë dhe na rrezikoi sidomos në goditjet me kokë, pa një pakujdesi, sidomos në golin e parë duheshim tregu më të kujdesshëm. Pikërisht përmirësuam atë çarkullim topi që është karakteristike e lojës sonë dhe gradualisht u bëm të rrezikshëm, mendoj se morëm një barazim i cili në një farë mënyrë na lën akoma me shpresë për Kupën e Evropës. Laçi thyen lushjen 3-1 dhe vijon duelin me Partizanin për vendin e tretë në renditje. Në kurbin të zotët e shtëpisë kanë dominuar sfidën, duke siguruar 3 pikë përballë një kundërshtari që ka prerë prej kohësh biletën për në kategorinë e parë. Në minutën e 22, Uzuni shfaqet rrezikshëm, por largon Mone në vijën fundore. 4 minuta më pas provon Bushi nga distanca, por grushton mjaft mirë Bejtën mbi travers. Në minutën e 30 shfaqet lushnja, Mone kroson në zonë, Sefa godet me kokë, por Selmani bën një pritje vendimtare. Në minutën e 39 Bardezin kalojnë avantazh me Shtubinën. Shkodrani shfaqet i lirë në zonë pasi Marku nuk arriti dot të ndryshite topi dhe tundë rrjetën e Bejtës. Pjesa e parë mbyllet me fitore minimale të vendasve, ndërsa në pjesën e dytë Lushnja kapitulon. Minuta 74 dhe Shtubina udhëheq një kundërshtim të bukur. Pason për Uzunin, me Beratasin që fton Reginaldon, por çuditërisht gjuan jashtë afrikani. 2 minuta më pas Fangaj do të futet në zonë dhe do të ketë kontakt me Monen. Gjyqtari Orlando Kuka e vlerëson 11 metrash dhe nga pika e bardhë do të gjuajë Reginaldo, që realizon golin e dytë. Sërish lojtari nga Mozambiku në të 79-ën me një veprim shumë të bukur del para Bejtës dhe tundë rrjetën për herë të tretë. Uzuni mund të kishte shënuar të 60 sekonda më pas, por u ndal nga traversa, ndërsa Bejte ndali gjuajtjen e Prodanit në të njëjtin aksion. Lushnja do të shënojë golin e nderit në minutën e 82, kur Mone ekzekuton shumë bukur një goditje dënimi që përfundon në trekëndërshin e Selmanit. Në limitet e kosa rregullt, Junuzi fton Reginaldon, por afrikani gjuan jashtë pamundur do të shënojë golin e tretë personal. Në përfundim të javës së 34-t, Laçi ngjitet në kuotën e 50 pikëve, po aq sa Partizani, ndërsa Lushnja mbetet me 11 pikë. Rikthehemi
sërish në studio, po diskutojmë për kampionatin, po bëhet shumë interesante çështja e mbijetesës, po flasim për Vllaznin, Teutën dhe Kamsën, tre skuadrat që kanë rivalizuar prej javësh tashmë për të mbijetuar, por kalojmë tek ndeshjet e tjera, folëm nëpërmjet kronikës për barazimin e Kuksit me Luftëtarin, një barazim që në fakt e ndihmoi shumë Kuksin për të siguruar në një farë mënyre vendin e dytë në klasifikim, por edhe Luftëtari, edhe pse ka ndoshta me pikpyetje vendin e tretë, është i favorizuar nga kjo pikë, apo jo? Tani, me qeni sinqert, ne ishim fokusu të ndeshjet që kishin... Patjetër, ato kishin rëndësi më të madhe dhe ndoshta lojën teknikisht nuk e kemi ndjekur ashtu siç duhet, siç ka ndodhur në javët e tjera, është normale, po për sa i përket pikëve dhe objektivave të ekipeve. Unë them që objektivet e dy skuadra ishe pika, edhe ato arritën qëllimin, morën pikët edhe Kuksi edhe Gjirokastra, edhe sigurisht vjen mirë që i kanë ndoli kështu, për arsye sepse të dyja janë skuadra që kanë investuar, kanë luajtur mirë, edhe meritojnë ta përfaqësojnë kampionatin tonë në Kupën e Evropës. Ka pikpyetje, rivalizon shumë Partizani dhe Laçi, janë dy skuadra që ndjekin për vendin e tretë. Është e vështirë. Teorikisht e mundshme, po kam përshtypjen që shikojmë, të lutem, ndoshta regjia, javën e 35 dhe javën e 36 që dhe studio, por edhe teleshikuesit ta kenë idenë se cilat janë përballjet të cilat vazhdojnë të kenë interes në dy javët e mbetura të kampionatit. Gjirokastra ka ndeshjen e fundit me Skënderbeun që me të analizuam pak më parë, do luhet me ekipin jo më të fortë të Skënderbeut, kështu që është ndeshje e mbyllur. Pra i merret 6 pikë, kështu që teorikisht është çike vështirë. Ka me Lushnjë dhe me Skënderbeun Gjirokastra. Vendi i tretë është i mbyllur. Javën e ardhshme ka me Skënderbeun në Gjirokastër. Diskutohet vendi i katërt. Partizani shkon në Vlorë dhe Laçi për shembull do të luajë me Kamsën, kështu që në një farë mënyrë janë diskutohet vendi i katërt pra midis Laçit dhe Partizanit. Vendi i tretë është i mbyllur. Praktikisht po themi se matematikisht janë të hapura. Vendi i katërt do të thotë pjesëmarrje në Kupat e Evropës nëse Skënderbeu skualifikohet, siç është diskualifikuar në këto momente që flasim. Edhe nëse fiton të katërt. Bile ekziston mundësia teorike edhe që vendi 5 të shkojë në Kupat e Evropës, në rastin kur Laçi del në vend 4 dhe fiton Kupën e Shqipërisë sepse është në finale, atëherë del vendi 2 shkon edhe Skënderbeu kuptohet skualifikohet. Atëherë shkon vendi 2 në Champions League, vendi 3 edhe i 5 në UEFA League dhe vendi 4 që është Laçi shkon nëpërmjet kupës, shkon në Europa League. Ajo që nëse kampionati të parit ka kush del kampion, tjerë pastaj diskutohet kush do shkojë nëpër kupa dhe veç po kush do dalin nëpër atë ndërkombëtare dhe është pikërisht kjo, deri ke vendi 5 do dalin sepse nëse edhe Laçi shkon në kupë për të luajtur dhe nëse Skënderbeu dënohet edhe do është shkon vendi 2, shkon nga nëse Skënderbeu nuk dënohet, pa luan në Champions League, vendi 4 është i djegur. Është fituesi i Kupës së Shqipërisë. Në rast se Skënderbeu do të pa rregullore. Në rast se Skënderbeu është fituesi i Kupës së Shqipërisë. Dhe kampionatit. Por dënohet. Jo, po s'luan fare Skënderbeu. Shkon vendi 4, nuk futet. Shkon vendi 4. Shkon Laçi si finalist i Kupës së Shqipërisë? Shkon vendi 4. Nuk shkon asnjë nga kupa. Okej, shkon nga klasifikimi. Për t'ia sqaruar teleshikuesve që ta kenë të qartë se cilat janë mundësitë për zonën europiane. Vajtja në kupën në UEFA League, UEFA League nëpërmjet kupës është më e favorshme se sa nëpërmjet vendit të dytë apo të tretë nga kampionati, sepse ke një tur më pak, futesh në një tur më sipër. Gjithmonë nëse fitohet nga Laçi, se nëse fitohet nga Skënderbeu është po tham pra Skënderbeu po bën rotacion. Skënderbeu po bën rotacion. Jo, Skënderbeu mund të shkojë në Champions, se atëherë Laçi i bie të shkojë në kupë si i dytë apo jo? Jo, pra thanë këtë që merret vazhdon kampionati, nuk është e bëra këtë pyetje pak më parë. Nuk e ndoshta se ke kuptuar, nuk shkon Laçi si finalist i kupës, po shkon skuadra e radhës në kampionat. Ndërsa ajo Luftari apo Partizani apo Laçi është akoma për të luajtur. Nuk kam përshtypjen që 2 javë janë Luftari praktikisht nuk ka. Jo, që ndeshjen e fundit Luftari shkon në Lushnjë. Me logjika me Lushnjën tani. Po java 36 me Lushnjën dhe me Skënderbeu. Janë të dy të mbaruar. Pret Skënderbeu dhe shkon në Lushnjë. Është shumë normale që Lushnja e cila nuk është se ka krijuar pak probleme kur ka dashur, mundet nëse stimulohet nga një rival që të thotë luaj në kuadër të stimulimit, pse jo, dhe financiar, sepse nuk është diçka luajnë vetë ato. Mirë, po nëse i vjen ata po bëjnë fair play.
Jo, ato po bëjnë një rotacione edhe, po se ke lexuar mirë. Se kam lexuar mirë. Shiça rotacione po bëjnë ata. Ata po përgatisin skuadrën për vitin e ardhshëm. Bravo. Edhe kjo është perspektivë për rotat, po patjetër. Po përgatisin që të kristalizohen, se çdo gjë ka objektiva, thash metodik problemi. E thash sot i kuriu çfarë, po se patët mendje. E thash metodik problem. E njeh realitetin atje, njeh njerëzit apo ka treguar që e ka mbledhur goxha ekipin. Që duke, domethënë, barazoj me Partizanin, fund fare doli 2-0 me Skënderbeun, edhe me Lashin sot. Ishte ajo që barazoj me Partizanin me penallti, a? Kjo ishte? Se s'te kam parë. Ka politika klubet. Ajo nuk lu më për kampionat, do të luaj për të bërë ekipin në të ardhmës, që të rikthehet sa më shpejt. Çaka po. Kështu që edhe Korça. Është çështje metodike, pra metodika që zgjedh politikat e klubit. Në futboll jam dakord, Dylo, e shtjellova çik më gjatë, por në futboll ka metodika, ka rregullore, ka dhe fair play, është shumë mirë si është fair play. Se ku është në kundërshtim me rregulloren që një skuadër fut ose promovon futbollistëve. Do paraqesësh gjithmonë ekipin më të fortë. Ekip patjetër luajnë më fort, patjetër. Luajnë për fair play, po dallohet këtë kampionat. Tash luajnë as fair play. Unë e tha për që luqen për ban fair play. Okej, mirë. Java 35 do të luhet në datën 19 maj dhe do të ketë këto sfida, regjia do të më ndihmoj edhe me tabelën. Këto janë sfidat që do të shikojmë fundjavën tjetër. Kamza Laçi, Teuta Lushnja, Vllaznia Kuksi, luftëtari Skënderbeu dhe flamurtari Partizani. Java e fundit në 23 maj, ditën e mërkur, mbyllet kampionati i Superligës për këtë sezon me këto përballje Partizani Kamza, Laçi, Teuta, Skënderbeu, Vllaznia, Kuksi, flamurtari dhe Lushnja, luftëtari. Të shikojmë se çfarë do të ndodhë në 2 javët e fundit. Kuptohet ka ende pikpyetje, sidomos për çështjen e mbijetesës, çdo gjë mund të ndodhë, futbolli ka të papritura, ka pikpyetje të shumta të cilat e bëjnë shumë interesant dhe shumë të ndjekur nga të gjithë ne. Shohim çfarë do të ndodhë në Superligë, ndërsa në kategorinë e parë historia quhet e mbyllur. Tirana dhe Kastrioti vinë në kategorinë superiore, Tërbuni dhe Naftëtari bien në kategorinë e dytë, ndërsa Vllaznia B dhe Shkumbini do të luajnë në fazën e play-offit. Shikojmë verdiktet nëpërmjet kronikës së gazetarit Erion Shkëmbi dhe festën e skuadrave të cilat kanë përfituar nga ky sezon në kategorinë e parë. Pas një interes për sa u përket grupeve play-off, por me një betejë të vërtet për mbijetesën deri në sekondat e fundit, kategoria e parë uli si pari në një sezoni, ku kishin privilegjin të kishin pjesë të tyre 24 herë kampionët e Shqipërisë, Tiranën. Bardhë e Blut mbyllën me fitore këtë rrugëtim të tyre në inferiore, duke thyer në sfidën e fundit rivalin e tyre më të madh, Bylis. Askush nga lojtarët e Tiranës nuk e mori mundimin të festonte. Për ta ky sezon duhet të harrohet sa më shpejt të jetë mundur. As tifozët nuk ishin pranë ekipit të tyre në sfidën e fundit, as për ta nuk përbën asnjë interes fakti që siguruan elitën. Për lojtarët dhe klubin, ky ishte një detyrim për të shlyer sa më shpejt këtë njollë të madhe. Tirana shijoi në këtë sfidë të fundit formën e shkëlqyer të Bedri Grecës, i cili shënoi një tjetër dopjet. Përpara se të rikthehen aty ku i takon, Tirana duhet të luajë edhe një sfidë të fundit, finalen e kategorisë së parë kundër Kastriotit. Një ndeshje e cila vlen 30 milion lekë të vjetër, përveç këtij detaji, as kjo sfidë nuk ka ndonjë interes për Bardhë e Blut. Në kategorinë e dytë nga grupi B përfundoi Naftëtari, ndërsa Shkumbini do të luajë në play-out. Ndryshe nga Tirana, në Kruj ka fest për rikthimin e Kastriotit në Superligë. Krutanët prej kohësh kishin siguruar matematikisht rikthimin e tyre në elitë dhe sfida e fundit ishte thjesht një fest për tifozët e pranishëm. Skuadra e Samuel Nikajt zhvilloi një sezon perfekt duke merituar plotësisht një bilet mes më të mirëve sezonin e ardhshëm. Egnatia, surpriza e këtij sezoni, e mbylli me fitore duke mposhtur Kastriotin me rezultatin 3-2, një humbje e cila nuk zbeu as pak festën. Një gol i prindit në minutën e 94 i siguroi Korabit qëndrimin në kategorinë e parë, një humbje e rëndë për skuadrën pukiane, e cila brenda 2 sezoneve pësoi një rënje të lirë, duke përfunduar nga kategoria superiore në të dytën. Një bilet për në play-out siguroi Vllaznia B.
Po, atëre, ka të drejtë Shyti kur thotë, dhe po diskutonim në faktu në panel gjatë kohës kronikës, që është edhe përballja mes Tiranës dhe Kastriotit për titullin kampion të kategorisë së parë, një nga verdiktet e rëndësishme të sezonit. Kuptohet që është një trofe që ka jo pak rëndësi, ka shumë rëndësi, madje është trofeu që kurorëzon një vit të gjatë, të lodhshëm dhe me shumë sakrifica të Tiranës ose Kastriotit në këtë kategori. Patjetër, ajo është në vend të dytë për nga rëndësia. Ka vetëm Krisma, ka dhe lekësh për të prodane. Është edhe një fakt tjetër që duhet të nënvizuar. Mendohet që sezonin që vjen, kategoria e parë do të ketë një ndryshim strukture. Dhe kjo në bazë të kërkesave që do të bëjnë presidentët e klubeve të këtij kampionati, pra, të gjitha skuadrat që marrin pjesë. Dhe është një ide që sezonin që vjen të ketë një ndryshim. Parashikohet të ketë një ndryshim kategoria e parë në strukturë, apo nuk ka propozime të tilla? Në djenin time jo. Kurse çdo jetë konkrete do të flasim mas në mbledhjes ditës mërkur. Ditët e mërkur do të vendoset e ardhmja e kampionatit, pra e sezonit të ardhshëm. Sigurisht. Do të vendoset ndoshta data e fillimit. Për vitin 2018-19. Po, data e fillimit të kampionatit dhe gjithçka tjetër lidhet me strukturën. Për kampionatet në të ardhmen do thotë që do të aplikohen një vit më vonë. Okej. Mirë, kemi ardhur në fund të mbrëmjes tonë sportive sot. Falenderoj të ftuarit dhe miqt të cilët diskutuan dhe analizuan çështjet që ngritëm këtu në panel. Zotrinj Abdyl Kuriu, faleminderit. Eduard Prodani, faleminderit. Ramadan Sheu, profesor doktor Artan Shyti, Maksim Tashi, Xhevdet Zeka, Albano Janku në studion paralele që sigurisht ishte sot me ne edhe pse i pakët në minutazh për shkak të rasteve, të cilat ishin të pakta dhe na bëhet qefi që të jenë të pakta dhe gjyqtarët mos jenë pjesë këtyre diskutimeve të fund kampionatit. Ju le takim të dielën e ardhshme. Sërish kemi kampionat, sërish kemi garë, sërish kemi pikpyetje që na lidhin me bukurinë e këtij sezoni futbollistik. Miru takofshim në Fair Play. Natën e mirë.